Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar televizionistë dhe mirë se erdhët edhe në këtë të martë në emisionin tonë Repolitik, ku në qendër të vëmendjes padyshim që sot do të jetë situata epidemike në vend të shkaktuar për shkak të COVID-19, numrat vijojnë të rriten, ndërkohë masat e reja kufizuese do të hynë në fuqi duke nisur nga dita e nesme. Janë disa masa në fakt në pamje të parë modeste, të paktën kështu mendojnë dhe qytetarët, do të kemi mundësi që të ndjekim dhe opinionin e tyre, sepse do të ketë një kufizim lëvizje që nga ora 10 e mbrëmjes dhe në orën 6 të mëngjesit, ku padyshim në këtë periudhë afër dimrit, lëvizja në fakt nuk është shumë e shpesht. Megjithatë, me sa duket synohet që lokalet dhe baret në këtë periudhë kohet të mbyllen për shkak se janë vatra infeksioni. Por sot ka ndodhur dhe një zhvillim tjetër në fakt që lidhet me një ngjarje të rëndë tek infektivi, ku një 69 vjeçar është hedhur nga kati i dytë, fatmirësisht ka shpëtuar. Gjithsesi i shtohet fenomeni të traumave më tepër psikologjike të pacientëve që shtrohen në rast i katërt në Shqipëri. Sot pasdite, pak minuta më parë, ka patur edhe një polemik nga kryeministri i vendit në raport me këtë zhvillim. Përpara se të nisë me prezantimin e të ftuarve, le të ndjekim këtë kronik në fakt të rastit të 69 vjeçarit që sot është hedhur nga kati i dytë i infektivit si pjesë e një traumë psikologjike që me sa duket ai ka pasur edhe pse ishte vetëm dje ishte shtruar në këtë spital. Ndjekim kronikën edhe menjëherë me prezantimin e të ftuarve. A ju që mjekët i druen më së shumti dhe që studimet po e faktojnë, po ndodh edhe në spitalet shqiptare, të shndëruare në COVID për të infektuarit me virusin vdekje prurës. Pas tre trunditjeve të shefshet ndroqi me tre pacient që u vethodhën nga lartësia duke ndëruar jetë, frika e paniku, bërtheu spitalin infektiv këtë të martë, por fatmirësisht infektuari arriti të mbijetoj. Një 69 vjeçar me origjinë nga Fieri u hodh nga kati i dytë i spitalit, vetëm një ditë pasi ishte shtruar i konfirmuar pozitiv me koronavirus. Fati deshi që i moshuarit të shpëtonte, por nga sa raportohet nga bluzat e bardha të urgjencës së infektivit ku është shtruar, gjendja e tij është e rënduar. Pacienti inicial të RG doli nga dhoma ku ishte shtruar dhe u hodh nga dritarja e korridorit, duke rënë në pjesën e pasme të spitalit infektiv. Të vënë përballë opinionit publik me dyshimet dhe pikpyetjet e shumta se çfarë ndodh brenda spitalit, që shtyn të infektuarit drejt këtyre akteve ekstreme, mjekët e QSUT-s reaguan me një sqarim zyrtar. Mjekët po bëjnë një sakrificë të jashtëzakonshme, dhe sigurojmë qytetarët se jemi në krye të detyrës dhe askush nuk do të mbetet pa marrë shërbim mjekësor. Në këto momente nevojitet bashkëpunim dhe drejtësi në përsjelljen e informacioneve, për të ndihmuar mbi të gjitha stafet mjekësore që janë 24 orë në shërbim, siç kanë bërë dhe do të bëjnë deri në fund të kësaj betaje. Më herë gjatë muajve të pandemis, tre pacientë infektuar me COVID-19 janë vethedhur nga dritarja e spitalit COVID-2. Rasti i parë që tronditi opinionin publik ishte ai 29 vjeçarit Gino Koça në gusht, e motej në shtator, Hasan Mira, rreth 65 vjeç nga Klosi, u hodh nga kati i katërt, ndërsa në fillim të këtij muaji, po nga COVID-2, zgjodhit i jepte fund jetës edhe një 53 vjeçar nga Tropoja. Kjo pra ka qenë, le themi, një rezume e gjitha rasteve fatkeqe në raport me një traumë psikologjike që me sa duket pësojnë pacientet nërsa qëndrojnë për ditë të tëra të shtruara tek infektivi apo tek spitali tjetër COVID-2. Si që thash, ka patur një polemikë orët e mbrëmjes pak minuta më parë nga kryeministri Rama. Le ta ndjekim edhe atë se si është shprehur kryeministri dhe më pas rikthehemi sërish në studio. Ftuarit ku kryeministri merë në pikë referimi edhe Italinë. Në Italinë nga marsi në gusht janë vetë vrarë 71 persona me COVID dhe s'ka bërë vaki të merët opozita me këto tragedi. Po ju s'jeni opozit, ju jeni një qetë e qakërdisur personazhësh që shërak me kostume serioze. Do kaloni dhe ju bashk me COVID-in me dhimje, po do kaloni me dimrin. Pra është një polemik që ka hapur kryeministri duke drejtuar opozitës që në i farë mënyre ka drejtuar gishtin dhe autoriteteve për këto raste e fatkeqe. Si që thash, do të nisë tani me prezentimin e të ftuarve, kemi një panel shumë të nderuar
të ftuarit, kështu që do doja që publiku të na ndiqej sepse besoj do kemi mundësi të nxjerrim shumë pika interesante nga ky emision. Duke nisur së pari me profesoresh doktoresh Gjergjina Kulin, antare e Komitetit Teknik, më mbrëmë mirë se erdhe zonja Kulin. Më mbrëmë, faleminderit për kënaqësi që kam në studio. Ëngjël Bedjaj, kirurg i ish-ministër, më mbrëmë mirë se erdhe zoti Bedjaj. Gjithashtu kam të ftuar zoti Enver Roshi, kryetari i Komisionit të Shëndetësisë, më mbrëmë mirë se erdhe zoti Roshi. Kolega Arsen Rusta është me ne në studio, më mbrëmë mirë se erdhe zoti Arsen. Si dhe në lidhje Skype kam profesor doktor Tritan Sheun, ish ministri i Shëndetësisë. Mi mbrëmë mirë se erdhe profesor. Gjithë. E di që nuk do jeni për shumë minuta, kështu që besoj do doja ta nisja me doktoresh Kulin për këtë rast. Çfarë mund të themi për këtë rastin e sotëm? Sigon, unë nuk mund të shprehem për rastin. Kam po aq dieni sa që keni dhe ju informacion nga lajmet. Se pavarësisht që jemi në QSU, por jemi në godina të ndryshme të angazhuar me problematikat jo të pakta që kemi dhe në pediatri. Kështu që do të leja që të shpreheshin për rastin organet kompetente. Vetëm në bazë të literaturës dhe të dhënave në evidencë, ka shumë referime që thuhet që infeksionet nga COVID-19 japin edhe çrregullime psiqike, po kështu edhe interesim të sistemit nervor. Do me thënë në një literatur që shfletova sot, sepse kjo është një problematik që na shqetson të gjithve, sigurisht, dhe nuk na vjen mirë që dëgjojmë për gjëra të tilla, thuaj që një në 5 raste ka komplikacione nervore nga ky infeksion. Po pse ndodhin këto? Se është izoluar pacienti apo ka arsye tjera? Tani unë këtë analizë është mirë ta bëj një psikiatër ose një psikolog, nuk mund ta bëj unë. Sigurisht që influencojnë të gjitha me që mendoj unë, por mendohet që ka edhe ndryshime në vetë, domethënë dhe ndryshime organike që pësojnë në disa infeksione, madje ne e dim që shumë infeksione virale japin edhe domethënë interesim të sistemit nervor, madje kanë edhe format e tyre të shprehura, domethënë të encefaliteve, apo të nuk mund të them që rasti konkret ishte një encefalit, por dua të them që kanë prekje nervore. Kështu që sigurisht që faktori pastaj psikosocial, vetmia ndoshta, mendoj që edhe problemi i shenjave të smundjes, sepse është një pa ngofshmëri, një pa mjaftushmëri për të mbushur me ajër, është një situatë që nuk përballohet lehtë nga pacientët. Megjithatë, le të lejmë të flasin organet kompetente për këtë. Patjetër. Doktor, çfarë shpjegimi jepni ju duke marrë parasysh dhe këtë pikë referimi që jep Rama për rastet në Itali? Nisur nga se tashmë ka një lloj statistike edhe për këtë fenomen, qoftë edhe në vendin tonë. Pra janë 4 raste, të cilët e kanë tentuar, ose s'paku është evidentuar, 3 kanë përfunduar në mënyrë fatale, i 4-ti për fat ka qenë nga kati 2-të. Por, pa tjetër që shtimi numërit të rasteve rritë saktësin e një opinioni dhe besoj që është tashmë është e qartë edhe për mjediset mjekësore, po dhe për ato, në më thonë, sociale që ky virus, ose kjo patologi, e nëzitë zhvillimin e një ose krijon një turbullim minimalisht psikoemocional. Për më tepër, në studimet e fundit kanë treguar që individ të cilët kanë pas një predispozicion ose kanë pas shfaqje të mëparshme të turbullimit, domethënë emocional, janë të prirur për të shkuar drejt akteve të tilla, për tentativë për të vetflijuar. Një studim i Oxfordit thot që është prezent, është e vërtetuar që COVID-i shkakton çrregullime të ndërgjegjes, bashkëshoqëruar kjo edhe me ankthin që ka çdo i sëmurë. Pra nisur nga eksperienca, në kirurgji ne i kemi rastet e çrregullimeve emocionale janë të shpeshta, edhe për faktin që vetë patologjitë kirurgjikale krijojnë është një traumë, është një ndërhyrje, është një agresion, edhe i smuri gjithmonë është në presionin psikologjik të asaj që a do të përfundoj mirë. Po. Gjithë kjo histori. Kështu që të njëjtën tashmë është bërë qartë edhe për opinionin në tërësi që COVID-i është një smundje shumë serioze, shumë e pabes, e cila
Do më thënë, rezikun për të shkaktuar vdekje nga një moment në tjetërin, edhe tek ai që duket se është duke shkuar mirë, pra reziku është i lartë. Por t'i rikthehem asaj studimit të Oxfordit, ata thonë që pacientët të cilët kanë pas shfaqje të mëparshme të turbullimeve psikoemocionale, kanë 65% më shumë shans që të tentojnë veprimet tila. Pra, tashmë, nuk duhet vënë më dyshimi, ashtu si shta dhe doktoresha që në fundit sëmundjet virale e kanë këtë tendencë. Prekja nervore është dikush e percepton, ose të dikush ndodhë turbulimi apo humbje e shijes dhe nuhatjes, që vjenë si pasoj e prekjes së trurit. Trurit, sigurisht. Dhe andej lindin nervat që perceptojnë shijen dhe nuhatjen. Ashtu si që preket masa trunore, ose ajo zonë, mund preken dhe zonat tjera që janë përgjegjëse për arsuetimi, pra korja cerebrale. Që që unë mendoj që nuk ka vënd këtu për të, në më thënë, kërkuar përgjegjësi të një natyre, në më thënë, të tilë. E vërteta është që ndoshta duhet sjellë ose duhet personeli duhet ta ketë më në vëmendje këtë mundësi. Për sa i përket polemikës politike, do të lë pak më vonë, meqense kemi vetëm një sheu që personeli tashmë duhet ta ketë të qartë që kjo mund të ndodhi. Kjo duhet të jetë qartë në mendjen e dhe për të marrë masat. Doktor Roshi, në të gjitha të dhënat e publikuara në shumë sajte shkencore botërore, tregon që një ndër shenjat kryesore klinike është frika që kanë pacientët, paniku që kanë, pa që është ajo skenari kryesori të paniku. Mos harrojmë që ne kemi rreth 10 muaj që flasim për ditë, për orë, për pandeminë e Covidit. Aq informacion është dhënë, aq në presion e shoqëria, aq në presion bien të smurët që preken nga Covidi. Aq më tepër, kur futemi në disa spitalore, rreziku që ata ndjejnë është më i madh, pra panikizmi është më i madh. Dhe që në fillimet e para, në rekomandimet që ka dhënë edhe OBSH-ja gjithje, kujdes nga paniku, pra mos bijem në panik pa përtrujtur atë standard jetese apo atë kulturë shëndetësore që pacientët të kujdesen në mënyrë maksimale. Mos harrojmë që neve në mjekësi vazhdimisht themi, mjekojmë smurin dhe jo smundjen. Me qartë. Pra, në këtë psikologjik, ju po thoni është paniku që ndikon tek. Po, është gjithë skenare. Në këtë gjithë situatë paniku do gjende njerëz pa që psikologjikisht bie më shpejt në panik, pra. Ka njerëz që kanë karakter fort, që durojnë, kalojnë, ka dhe njerëz që në personalitetin e tyre kanë çrregullime, ashtu siç e thanë edhe kolegët para folës, smundja vetvete ka dëmtime organike funksionale, por kjo shoqërohet dhe me ndryshimet e karakterit tyre të personalitetit, të cilët mendojnë që duke qenë situata në pacient të vomës, apo që dëgjojnë, apo që komunikojnë që dikush vdes, dikush puton, ky panik shtohet më shumë ke këta. Dhe natyrshëm, kjo ka të bëjë me vetë personalitetin e pacientit që preket. Në tërë të shoqëri, pra, që kemi neve, jo të gjithë kanë karakter të fort, pra, të zdurojnë. Doktor, se është vetëm një pjesë shkurtër, sepse më pas do kalojmë tek thelbi i epidemisë. Arsen, çfarë dim për këtë ngjarje? Ngjashme si tre rastet e para. Po themi 4, po në realitet janë 5, sepse një është po me post-trauma COVID, po është në banesën e ti në kryeqytet. Po. Dhe edhe hetimet që janë nisa, po janë ende të hapura, të paktën ajo që ka është rëndësishme, nuk ka element veprës penale ose shpërdorim detyre nga stafi mjekësor. Po. Në një prej rasteve, i përket një 56 vjeçari nga Kurbini, ai biles është mbajtur nga dy infermieret dhe njërën prej tyre ka goditur me karike. A i qartë, pra ka pas tendencë për ta parandaluar? Ka pas tendencë për ta parandaluar, po vetë flijimi është akti më sublimi njëriut. Do më thënë, është si një kriminelli cili ti mund vesh gjithë policinë, ati ti punon mundja për ta kryer atë krim dhe do e gjep një moment të dobët. Edhe kjo. Por, se ndodhin, nuk do të thotë se duhen lënë derë të lirë. Është folur para pak ditës që do të kemi izolimin e dritarit sanatoriumit me zgara metalike, ndoshta do të jetë nevojshme dhe ke efektivi aty ku nuk ka, pak të sa kam pa unë, kati pari ka zgarat, kati 2 dhe 3 nuk e di, por nuk do të ishte edhe kjo. Rrethojmë spitalin tani, duket sikur akoma. Jo, do rrethojmë spitalin, do rrethojmë dritaret me kangjëlla se. Po tash. Ska rrugë tjetër, se edhe ti, hajde po i lëm gjithë psikolog në dhomë. Po prap, a i ka pas infermierën dhe është përlesh fizikisht. Që se është hedhja, dhe gjithë mënyrë tjetër. Dhe më thonë,
shterojnë mënyrë. Por në rastin edhe njërë, cili rast ka qenë ku infermierët janë përpjekur ta brandalojnë? Është rasti i 56 vjeçarit nga Kurbini, cili kishte dhe një lidhje familjare me një ish deputet, në zgaboj. Okay. Nga sanatoriumi nga kati 3. Raste tentativës për suicid, ne në kirurgi kemi pas, para 2 vjetësh, një pacient që kisha operuar unë, tentoj të hidhej nga... Spitali? Nga kati 2, nga reanimacioni, theu gjamin, duke marrë shtativin, ishte kriz psikotike. Pra do të them që ka individ të cilët janë më të prirur për ta bërë këtë, dhe janë dëshmitar personeli mjekësor dhe infermierorë që arritën të ndalonin këtë, sepse reanimacioni gjithmonë ka prezencë personeli. Po në munges të personelit, a i mund të kishe përfundua. Ka pas personel, se efektivi nuk është pa personel, po a i ka qënë koridor, në cilën orë ka ndodhur 12:30. Dhe ajo që gjithë duhet pak të në satë mundemi, mos në këthet në efekt domino. Mos të kryoj... Kjo më të keqen ka efektin domino, do më të ndjekin njëra tjetërën. Të lutem, Arsen, do doja ta përfshi edhe profesor Shehu në këtë debat. Profesor, atër, si e gjykoni këtë fenomen, duke i referuar dhe reagimit të kryeministri cili merë për bazë 71 rastin nga Italia? Së pari, unë do të përshëndes të gjithë kolegët që janë aty në salë sotë, dhe rari që janë kolegët që unë njofë shumë mirë, pa më shqisit për disa herë mund më së ndaj mendimet e njëta me ta. Së dyti, unë do të them se Shqipëria është i vetëmi vënd në botë, po e theksoj, po dojë dikush letë më mohoj, duke si e një shëmbël tjetër, ku vetë vriten pacientët që janë shtruar në spital. Mund këtë vetë vrasi e spitalit, mund këtë e Shqipëri të tjera, asë një nuk e di. Po këto raste që të rama, nuk janë spital, doktor? 71 raste? Jo, absolutisht asë dhe një. Asë edhe një përbe. Më thoni në qënë spital, një më thoni, vetëm dhe unë të më thoni. Jo, nuk e di, status i kryeministri vetëm gjysore ka, dhe nuk e kemi të vështirë të verifikojmë. Denis, dersa e them unë, e di. Po. Më gjeni një raste vetëm, më thoni në qënë spital të Italisë, është vetë vrarë një njëri me Covid. Një, vetëm. Asë një, në gjithë botën, meri botën. Nuk e di në Afrikë, të më dhe të vëndet, ku nuk ka shumë informacion, nuk e di, po plasë për Europën, plasë për vëndet e zhvilluare, me si të kemi informacion. Nuk ka asë dhe një, më thoni një vënd të botës, një emër spitali, të lutën. Red dali di kushtë, të thotë. Unë nuk e di, do kemi lidhe pas pak me një mjekë nga Gjermania, do të apyës për këtë, po për momentin nuk mund të them gjë. Asë një vëndet vrasin e spitalit Gjermanës, ka e o them shumë me kompetensë plot, me përgjësit plot. Në Gjermani, asë një vëndet vrasin e spitalit Gjermanët pacientëve me Covid. Atërë pëse ndollë në Shqipëri, atërë, doktor? Atërë do vi këtu, unë të shi. Unë shiko, unë para sa ditës isha një emision shumë të dhimshëm, të drejtën. Ku foli, digjova, një nën heroike. E jërë zakon. Një nën e cilë humbi djalin e saj, 20 vjeçarë, në vetë vrasën në sanatorium. Dhe ajo në kulmin e dhimbjes, erdi atë natë në emision, pikrisht, për të thënë ato gjëra të cilat mund të parandalojnë ato që tha kolegu prapë zinxhirin e vetvrasjeve në Shqipëri. Sepse të regoj shkaqet. I të regoj qarësisht. Dhe këto shkaqet nuk lidhen me personelin shenësor, mjekësor. Absolutisht. Personelin mjekësor për bënë më të mirë në mundshme. Në sakrifica dhe një presion të jashtë zakonshëm. Në një tension të jashtë zakonshëm. Për të admiruar personelin mjekësor. Dhe këto shkaqe dhe këto zbartin e ty e vetëbrasin nuk e gje prokuroria. Mos u lodi këto të kërkoni nga organet për katëse në thonjë sa. Po cilat si pas jush janë shkaqet? Asës ka përdi. Shkaqet? Shkakun të tha sot kryeministri. Shkakun të tha sot kryeministri. I cili vazhdoj përsej me atë gjuhë terrorizuse duke përdoror emrin qeta, bandit për opozitën. Sot të tha kryeministri shkakun e vërtet. Me atë fjarë që bëri. Fjallë si në asë një kryeministri i botës nuk da thoshte në opozitës e vëndit ti. Nuk ka kryeministri në botë. Nuk e di a i Maduro i Venezuelës, po dhe a i besoj se do e zitoj para opozitës për opozitën të plasin atë mënyrë. Që të plasin atë mënyrë për opozitën e vëndit të ti. Ja ku shkaku? A ti e keni shkakun? Në Shqipëri të ndëruar, pa unë jam dakord fare që koronavirusi, Covid-i, është një smurje shumë e rëndë, shumë serioze. Ata që kam provuar mbi kulisë, unë fatmirësisht, dhe dhe shio, kolekti e rjo, uroj zotin Roshi për shërimin,
që pati dhe përkthimi nga Turqia i shëruar, por realisht ne tjerët fatmirësisht se kemi provuar se smunë shumë rënd. Do në dakord me Xhinën që je probleme psikologjike, nuk është punë encefalitit, ja, s'ka punë encefaliti fare. Je probleme hipoksie. Unë jam dakord me këtë gjë. Por të gjitha thellohen nga një deformim kolektiv i psikologjisë, nga një psikozë e induktuar në Shqipëri që në muajin shkurt, që në muajin mars, çfarë thoshte kryeministri? Mijëra të vdekur, kodra me varre, varre pa emra, kamiona me arkivole. Ngrihe natën mes së natës llazarisë ka fëmijët dhe gjithë qytetarët duke bërtitur, duke thënë gratë me burrat, burrat pa gratë, duke përmendur avionat, bombat, duke nxjerrë mitralozat në rrugë. Pra, të gjitha këto krijojnë një induktim traumatik psikologjik të njerëzit në një stres të veçantë që është në stresin e sëmundjes. Pra, sumimi i këtyre elementëve negativ, agresiv në psikologjinë e njeriu, të çon në deformime psikologjike të njeriu. Pastaj, dhe pastaj mund të përfundosh, mund të ndodhin gjëra të tilla tragjike, siç ndodhin. Prapë sot kriminalisti atë gjuhë përdori. Gjuhë nxitëse dhe terrorizuese. Gjuhë e cila në një moment të tillë ku njerëzit duan qetësi. Po, megjithatë, doktor, të lutem, do të pres pak, sepse një kolegu juaj mjek më nis në fakt një dy raste që vinë nga Italia. Bëhet fjalë, do t'ua nis në italisht. Bëhet fjalë për një 73 vjeçar pozitiv me koronavirus i cili është hedhur nga lehtë dritarja e spitalit në Kremona nga kati i 7. Dhe kemi madje edhe një rast të një infermiereje të terapisë intensive të koronavirusit që është vetvrar. Pra dy raste më duan nisë janë në Itali, kështu që mund edhe t'i ndiqni. Po. Për personel po. Jo vetëm Itali për personel. Jo, rasti i parë ishte pacient, 73 vjeçar. Po. Për personel ka pasur vende të tjera, ta them unë juve. Pse? Nga stresi madhë, nga lodhja e madhe, nga presioni madhë psikologjik, duke parë atë veçanërisht atë periudhën e parë me qindre, me dhjetra të vdekur, të humbur njerëz. Po, personel ka pas. Të vim të anë tjetër e problemit. Unë do përsëris prapë do të kujtoj sot me dhimbje atë gruan që foli. Çfarë tha ajo? Çfarë tha ajo? Tha këtë gjë. Ditë të tëra tha për bërë tamponin, tha. Tension dhe edhe panik me temperaturë. Një trajtim alo alo nga mjeku familjes. Asnjë kontakt direkt me pacientin. Asnjë bisedë me pacientin. U bë tamponin pas shumë ditësh, 7 ditë sa doli përgjigja tamponit. Në tension dhe në atë presionin e madh psikologjik njerëzit. Vazhdoi më tej. Të shtrohet më shtrohet spital. Ushtrohet në spital një dhomë me 5 veta me COVID-5. Kush e mundur? Në Bangladesh ndoshta ndodhet një tillë, që në një spital ku ka smur COVID vendosen 5 të tillë në një dhomë. Në një pavion me 40 pacientë ku shërbejnë në turn 3 infermiere. Si mund shërbejnë 3 infermiere për pacientë të tillë? Unë ta zhatë na doja them prap ju. Po, doktor, të lutem, me që ngritë disa shqetësime, do doja se ka përgjigje edhe nga doktoresh Kuli, po edhe nga doktor Betja për këto që thatë. Ta bërim pak në diskutim. Jo, një sekund, doktoresh Kuli të përgjigje ndërhyra kur foli. Jo, dakord, po... Jo, një sekund, jo, jetë dakord që si dakord e shu. Unë nuk ndërhyra një rrut kur foli. Fare, prita një qëtësi, radhën time, ma dhe fjarën të plasë dhe unë të shi. Po. A pra, në 5 veta me COVID në një dhomë, si shë mundër jetë tjilë, 3 infermire në turnë për gati 20 pacientë. Ju kujtohet që sa kryeministri britanik, unë shpëtova dhe nga 2 gjë ëngjit infermire që në qëndrua në kokë, tha. Pra, infermiret janë njerëzë në ishte blefshme. Në këto rase, bile më shumë sa mjeku shpesherë, se mjeku së mundëri ka qafër pacientit. Ne marim dhe imbyllim pacientit. Si shë mundër mësë lejohet kontakti familjarë me pacientit? Lejohet në gjithë botën. Po, me këshillimin e psikologut dhe vendimin e shefit klinikës, familjarët vishen, mund takojnë pacientet që duhet takojnë, dalin dhe pasaj të veshë hidhen poshtë, dhe nuk mbyllë njeri me hekurat pëngjeri, se spitali nuk është burg. Se është burg spitali. Bolë burg e kemi këthyre spitalin, që i marim dhe telefonat së murve. Jo, se neve duham, mendojmë që spitalit e burg, të lidhe me pranga pacientet në krevat, edhe i mirat pasaj, edhe flamë rat të gjithë, se nuk të në hidhet njeri nga pëngjerit. Pse kjo është zgjidhja? Kjo është problemi? Zgjidhja qëndron absolutisht në një dialog të qartë me qytetarët kudo. Zgjidhja qëndron në një shërbim sa më afër qytetarëve. Ne kemi shërbimin shumë larë qytetarëve. Alo, alo, vetëm nga shtëpia. Asgjë tjetër.
Ne kemi shërbimin të deformuar ndaj qytetarëve. Dhe këtu nuk e fajn, ne kemi spitalet të mbingarkuar, pse nuk shfrytëzojmë spitalet e tjera? Rajonalet. Pse nuk bëjmë 5000 testë në ditë si duhet të bëjnë në Shqipëri? Klasë për sëra, nuk klasë për serologjike, serologjike janë suplementare. Pse ai komitet hesht për këto gjëra? Ky është problemi pra. Po ja ta dëgjojmë komitetin pra, të lutem doktor, të lutem që të se bë disa gjëra që besoj janë disa deklarata që se jemi fatkesisht jemi kthyer në një situatë lufte, sot ka lufte politike, fatkesisht sot ka padur të tjera akuza kundër akuza, kështu që le të dëgjojmë edhe ekspertët që janë drejt për drejt në këtë temë. Unë të thash, unë duhet të largohem se ashtu kam punë. Jo, dakord, po vetëm për të përgjigjen ndaj këtyre shqetësimeve që keni dhe më njëherë mund erdha për ju, thash gjysore deri vetëm se kam detyrime të tjera sonde. Okej. Okay, mirë. Pra kjo është e vërteta. Dhe kështu duhet të shikojmë gjërat. Jo të fshihim mbas gishtit. Shikoni edhe sa kryeministri sot. Dhe kuptoni mirë psikologjinë e luftës që përdoret kur përdor kundër opozitës një psikologji të tij lufte. Dhe ku imagjinoni çfarë induksioni deformuar të psikologjisë mund të krijonte njerëz në këto momente të vështira të kësaj pandemie, të kësaj epidemie. Unë kaq kisha do të largohem me falin shumë sa shumë kam punën sonde. Po një përgjigje do ta merrit paktën vetëm dëgjoni përgjigjen doktor. Po pa problem. Ti do t'ja përgjigje, kaq e lë. Mirupafshim. Okej, mirë. Gjithsesi, unë të falenderoj për gatishmërinë, do doja ta nisja kishe diçka doktor Betja, ndërkohë do kemi një lidhje tjetër me një tjetër doktor në fakt që më njëherë do të futet në lidhje, po mbetem te ky moment. Kaq pse kaq e ashpër lufta politike? Ju e dëgjuat zotin Sheu që është dhe politikan në field, kemi kryeministrin këtu. Ndërkohë unë ja dhash dy shembuj zotit Sheu që ka patur raste edhe në Itali të vetvrasjeve. Jo, është e faktuar që raste ka. Po. Si, ndodh nga në kushte spitalore apo ndodh në banesë. Diferenca nuk është se, domethënë, në banesë padyshim dhe ai ka një asistencë familjare. Por nuk është çështja vendi ku ndodh. Problemi është tek, domethënë, te arsyet për t'i ndarë. Arsyet janë të lidhura me sëmundjen dhe arsyet të lidhura me mjedisin. Po. Gjithmonë ka vend për t'i bërë gjërat më për të bërë diçka më mirë. Dhe padyshim që do ishte e këshillueshme apo do ishte shumë pozitive që të smurët të mos ishin kishte një dëndësi kaq të madhe të smurësh në një dhomë, sepse dihet se sa janë dimensionet e dhomave normalisht në spitalet tona, qoftë edhe në spitalet e tjera. Pra dhomat planifikohen mesatarisht për dy të smurë. Po. Dhe nëse në një dhomë që ka hapësirë për dy të smurë ka katër, pastaj secili prej tyre vuan sëmundjen e vet, vuan edhe sëmundjen e tjetrit, të cilin e shikon. Doktori patjetër që ka më shumë eksperiencë në më shumë, por që është një gjë që keq përdorimi nga të dy palët. Domethënë ose krijimi i një fronti të panevojshëm për të ku subjekti janë të sëmurët apo viktimat, mendoj që është shumë e egzageruar dhe të dy palët do të duhet që të reflektojnë ndaj kësaj, sepse kuptohet që më e mira do të ishte që të konvergonin opinionet edhe të pozitës dhe të opozitës në një drejtim, në mënyrë që dhe rezultantja të ishte sa më pozitive. Do. Në momentin që ndodh kjo çarje, padyshim, pastaj në një farë mënyrë e vuajnë edhe pacientët. Okej. Okay. Doktor Roshi, ke diçka për të thënë? Shikoj, qenia njerëzore po është e njëjtë në gjithë botën. Po. Edhe karakteret psikologjike të tyre, në midis e ndryshme, reagojnë ndryshe. Po. Që në tërsi, vdekjet ka kudo. Po. Ajo është më pak, më shumë, pasaj kjo do të parë në rrethana të tjera. Ajo që do të themu në aspektin politik, kjo është një luftë e madhe. Është luftë me ajrin, me virusin. Dhe njerëzit e thjesht, pacientët kanë nevojë për mesazhe pozitive, mesazhe ngrohtëse. A njëra anë qeveria ka përgjegjësinë dhe është në luftë për t'ia plotësu kushtet dhe për tri standardet e trajtimit, kurimit dhe parandalimit gjitha. Nga tjetër duhet dhe gjithë shoqëria tjetër, opozita, bashk, aktorët, të jenë ndihmës të kësaj që njerëzit ta ndjejnë atë mbështetjen me fjalë fakten. Kur futet çoroditja në mes, pastaj futet kaosi, da. Futet paniku, futet mosbesimi,
ke strukturat mjekësore të gjithë. Dhe kjo gjitha ndikon edhe në psikologjinë e njerëzve. Okej. Okay. Mirë, doktoresh, nuk po ju fus në këtë debatin politik, kështu që do kthehemi më njëherë të flasim për çështjet teknike, po një përgjigje pse po hesh komiteti, besoj e dëgjua të zotin Sheu. Po hesht apo Komiteti nuk hesh, këtë do të thosja, vetëm kaq, nuk doja të polemizoja me profesor Tritanin. Jemi në një barikad duke qenë mjek dhe duke qenë se kemi bërë betimin e Hipokratit. Unë thjesht e shoh në aspektin teknik, nuk e shoh në aspektin politik dhe mendoj që një nga gjërat më të mira të këtij komiteti është që aty kur mblidhemi e shohim vetëm në aspektin teknik. Pavarësisht që ndoshta bëhen aluzione që ka influenca politike e tjera. Komiteti ka kohë që merret, shqyrton të gjitha problemet dhe për çdo vendim që del, duhet të dini që ka diskutime dhe mbledhje të zgjatura, nuk janë, domethënë, mendime të marra a priori, as të uthequra nga politika, por thjesht nga të dhënat epidemiologjike, nga situata, nga eksperjenca e vendeve të rajonit apo vendeve përreth dhe njëkohësisht edhe nga udhëzimet e organizatave ndërkombëtare. Kështu që mendoj që në çdo problematik që ka pasur, ne e kemi shqyrtuar dhe jemi përpjekur që të japim maksimumin për problematikat e ndryshme të cilat janë shqyrtuar. Okej, okay. Pas hapësirës publicitare do rikthehemi për të folur për masat e reja kufizuese, siç e thash, janë 2-3 masa jo shumë të ashpra për hir të së vërtetës, ndryshe nga pjesa tjetër e Evropës që i ka masat edhe më radikale, por pas hapësirës publicitare. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për Drejt, me ne në studion në fakt është bashkuar dhe doktoresha Aurora Dollenberg, kryetare e Federatës së Mjekëve të Evropës, me Skype nga Gjermania. Mirëmbrëma, doktoresh. Ndërkohë do kemi në lidhje Skype edhe doktor Gazmend Koduzin, shefi i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, zoti Koduzi. Mirëmbrëma, më dëgjoni? Me sa duket nuk na dëgjon. Besoj regjia e mundësoi pak lidhjen më të saktë, ndërsa ne ecim me emisionin. Në fakt doja ta nisja me hartën, le të ndiejim hartën e masave kufizuese. Mendimin e regjis janë 3 masat kufizuese, të cilat lidhen me kjo është në fakt koeficienti R, është përmendur dje. Dhe do doja ta shpjegoj sepse her pas here politikë se ka përdorur këtë tabelë, është koeficienti R. Çfarë është koeficienti R? Është koeficienti i transmetimit të virusit. Siç e shikoni, bota është në nivelin 1.14%. Pra një person e përçon virusin në 1.1 person, nëse mund ta themi. Do doja ta shikonim sa është koeficienti R tek Shqipëria. Është përmendur dje nga mosgaboj nga ministra, më duket se 1.33, pra ky është koeficienti dhe po ta shikoni në qeshor të vitit 2020 ka qenë koeficienti R më i lartë, pra niveli më i lartë i transmetimit të virusit në Shqipëri ka qenë në periudhën e qeshorit 2020, pra afër ose 1.6 apo 1.7, ndërsa aktualisht është 1.33. Besoj edhe mjekët mund ma konfirmojnë, por për të qenë, le themi, një situatë normale, ky koeficient duhet ishte në 1. Po le të shohim disa shtete krahasuese. Shohim për shembull Italinë, mendimin e regjisë, shohim Italinë se sa e ka Italia koeficientin. Po, Italia e shikoni sa të lartë ka koeficientin R, pra transmetimin e virusit 1.75, pra po shkon gati në nivele 2. Shohim edhe një shtet tjetër, për shembull, nuk e di, shohim Gjermaninë për shembull ose Spanjën, janë Gjermaninë. Gjermania ka 1.56, pra tendenca është që të gjitha vendet të shkojnë drejt të rritjes së transmetimit të virusit. Këtu le të shohim edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, një nga vendet më të prekura të botës dhe mund të bëjmë një krahasim shumë interesant që na ofron kjo tabelë që tregon pikërisht transmetimin e do të shohim vetëm pak çaste edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës nivelin e transmetimit të virusit. Pra Shqipëria është 1.33, niveli botëror është 1.14, Italia 1.56, Gjermania 1.75
ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht 1.2 nuk është një nivel shumë i le themi i rrezikshëm. Megjithatë, për të qenë të sigurt ose për të qenë në situatë normale, ky koeficient duhet të ishte në 1. Kemi gati doktor Koduzin se me doktoreshën nga Gjermania do të lidhem pak më vonë. Po, doktor Mimbrëma. Denis Mimbrëma. Tani dëgjohemi shumë mirë, kënaqësi që ju kam në studio, por le ta nisja me doktoreshën fillimisht për sa i përket këtij koeficienti. Jemi duhet të shqetësohemi doktoresh apo jo? Sigurisht, megjithëse profesore Enveri ndofta është më i fushës sepse është i shëndetit publik dhe epidemiologjisë, po sigurisht në koeficientin mbi 1 tregon që se çfarë fuqie ka virusi të përhapet. Do të thonë që një person i smur mund të infektojë më tepër se sa një person. Gjë që po ta marrësh pastaj bëhen në progresione gjeometrike dhe në rritje eksponenciale të rasteve. Po si shpjegoni, ja, doktor Roshi, këtu, si shpjegoni për shembull Amerika që ka një numër shumë të lartë, madje 1/5 e botës të prekurve ka Amerika, nga 50 milionë, 10 milionë në Amerikë. Populacia totale se ka koeficient më të ulët se sa ne për shembull Amerika ose se sa Italia dhe Gjermania. Edhe ne kam përshtypjen që mund ta kemi më të lartë. Jo, ky është 1.33, është i deklaruar dje nga Ministria e Shëndetësisë. Po mirë, është deklaruar, po është zyrtare, po në realitet mund të jetë më i lartë koeficienti. Më i lartë, do të thotë që ne jemi në një fazë vend i vogël, kontakti fizik më i shpeshtë, çarkullimi e këto. Mund ta kemi më të lartë, kanë përshtypjen që në vlerësimet e mia epidemiologjike koeficienti është më i lartë. Më i lartë që do të thotë rreziku është më i shtuar apo? Rreziku më i shtuar, sepse neve e para një sjellje e popullatës është e tillë që nuk i zbatojmë masat e dhëna nga qeveria, po maskat e distanca gjithatë. Grumullimet i kemi çik të më të mëdhaja, më të ato buze këto të gjitha tëra, por them që edhe prania e futja e virusit të stastinës, pra të gripit, e uli çik atë rrit vulnerabilitetin e popullatës dhe rrit mundësinë për të prapur dhe virusin, pra tendenca e kësaj është në rritje dhe gjithsesi u ngëzohem që është 1.33, por kam dyshime që është pak më i lartë. Kur thoni më i lartë, për mua duhet jetë mbi 1.5? 1.82 duhet jemi realja. Unë them që afër dyshit. Afër dyshit do të ishte i koeficient shumë i lartë, në fakt. Ne afër dyshit e kemi patur në muajin qershor, kjo si për çfarë arsye ka qenë në qershor sipas jush? Po tani sepse nga një mbyllje e madhe, filloi një hapje e madhe. Edhe ajo nga hapje e madhe, nga 7 raste në ditë, filluam të kishim nga 5 ditë 60 raste në ditë. Dhe kjo tendencë e rriti koeficientin. Okej. Doktor Koduzi, besoj jeni duke na ndjekur, si cili është mendimi juaj për koeficientin? Unë jam dakord me profesor Roshi që koeficienti është më i madh në Shqipëri sepse rastet që kapen zyrtarisht nga testimet e pakta që bëhen janë një pjesë e asaj çfarë ndodh në realitet. Më lejoni të them që dje ka qenë pozitiviteti i rasteve ndaj testimeve ka qenë 26%. Ndërkohë që sot me një lëvizje e themi me finte e komitetit të ekspertëve përfshin brenda numrit të raportimit të gjithë testimet që bëhen private dhe ky pozitivitet ra ke 20%. Pra dje ka qenë 26 dhe ju po thoni këtu ka prekje të shifrave qëllimisht sipas jush? Jo prekje edhe një herë. Sot janë raportuar të gjithë testimet që bëhen dhe në privat, jo vetëm publik. Pra do të thotë që me qëllim unë e shoh kështu, me qëllim për të ulur pak pozitivitetin, për treguar që shiko po bëhemi figurë të mirë në sy të botës, u përfshin edhe privati, por mos harroni që testimet privat i bëjnë njerëzit me lek, paguajnë 120 mijë lek dhjetra. Ndërkohë që bota nuk e ka me lek, e ka i bën shteti të gjitha, kështu që është një hile, po ta thosha kështu, është një trik në përfshirjen e këtyre testimeve për të ulur që unë nuk mendoj që do të ishte kjo rruga e duhur. Rruga e duhur do të ishte që shteti të rriste numrin e testimeve në institucionet publike e para dhe e dyta të bënte të kontraktonte ofruesit privat ta paguante shteti bërjen e tamponit për qytetarët shqiptar. Kjo do të ishte rruga e duhur dhe propozimi i duhur, mendoj unë, po të isha antar i komitetit, do e propozoja sepse unë e di, jo më larg se të hënë në një emision në një debat, një nga antarët e nderuar atë ti komiteti, kolega jon, tha që ne jemi në rolin e këshilluesit, vendimet i merr politika, ministria dhe kryeministri. Pra, unë këtë do këshilloja, domethënë si rasti. Ja, të lutem, megjithë kemi një antar të nderuar të komitetit, mund na ja përgjigje drejt për drejt. Zonja doktoresh, kush i merr vendimet? I merrni ju apo doktor Gazin, që në radhë të parë shifrat nuk i jep fare komiteti,
më thonë, këto vlerat që thoni u dje kaq përqind dhe sot kaq përqind, është thjesht një përllogaritje matematikore në bazë të numrit të testeve dhe rasteve pozitive. Kjo qëlloj sot që është ulur 20%, nesër mund tjetë përsëri e lartë, se varet nga numri tamponave dhe nga zonat e shqyrtuara. Kështu që duhet të dini, doktor Gazi, që numra dhe raportimet nuk i jep komiteti, por i jep sektori e epidemiologjisë, nga të gjithë që grumbullon nga Instituti i Shëndetit Publik dhe që grumbullon të dhëna dhe nga institucionet private. Kështu që, do me thënë, nuk doja të unë thjesht të dua të bëj një arsyetim teknik dhe një debat teknik, nuk dua të hyj në politik, por vetëm që një minutë, doktor Gazi, ta mbaroj, të lutem. Ja, ta mbaroj, të lutem, doktor, dhe më njerë. Dhe më vjen shumë keq që shpesh herë janë hedhur sulme mbi komitetin, thjesht pa asnjë bazë, pa asnjë argument, thjesht vetëm që komiteti ka marrë gabim vendimin, neve sigurisht që sugjerojmë, nuk jemi organ vendimarës, por nuk do të thoshja me atë që kam pasur deri tani, që neve kemi sugjeruar një gjë ndryshe dhe është bërë një gjë ndryshe. Do me thënë, vendimet tona janë marrë mbi bazën e argumentave shkencore, si që kemi gjykuar ne, dhe jemi mbështetur në eksperiencën më të mirë të evidencës, të vendeve fqinjë, të organizatave ndërkombëtare. Tani, kam dëgjuar shumë akuza, unë si gjithë antarët dhe kolegët e mi, nuk mendoj që nuk ja vlen të hymi debatit të tillë, por thjesht hidhet baltë, pa argumentuar, dhe më vjen shumë keq se nuk them për doktor Gazin se e njoh, vlerësoj ekspertizën e tij profesionale, por më vjen shumë keq që ata që flasin për kompetencat e komitetit janë të gjithë ekspertë jashtë fushës. Kështu që këtu mbyllet ky debat dhe nuk kemi pse të merremi me kompetencat e komitetit dhe asme për bënjen e ti që do të mendoja në krahasuar me gjithë komitetet teknike të vëndeve, se mund të hyni në internet edhe ti kontroloni, është më me profesionist. Sepse në komitetin italian ka shumë drejtor drejtorisht, kurse tek ne ka ekspert specialist të fushës. Kështu që thjesht për shifrat, mendoj që ka të bëj me tamponat e shqyrtuar, nuk mendoj që është aq më tepër që komiteti nuk është fare në djeni përsa i përket, do me thënë, numrit të tamponave dhe raportimi bëhet direkt nga institucioni pa u ajornuar komiteti. Madje që theme dhe këtë që ndofta populata, vlerësimin dhe datat e ditës i merë më shpejt vesh se sa komiteti, sepse ne imi të zënë dhe nuk digjojmë që edicionin e partë të lajmeve. Ju digjojnë në emisionën në brodhë. Na vjenë në darë kërë raportimi, kështu që nuk është absolutisht... Doktor Gazi, po. Denis, të lutem. Po, pa tjetër. Nëse doktor Resha se ka pas mendin, unë nuk thash që raportimet i jep komiteti, por po të shikoni sot deklarimin e të dhënave e komunikate shtybet që jep Ministria Shëndetësisë. Në krye thot, komiteti ka vendosur që në raportim të përfshihen edhe shifrat dhe testimet që bëjnë privat. Nuk thash jep komiteti. Sigurisht që shifrat i jep Institutit Shëndetit Publik. Por thash që komiteti... Janë përfshirë, doktor Gazi, janë përfshirë edhe të privatit. Sot është vendosur që të përfshihen të gjithë testimet në privat. Është një që mendoj që nuk ka interes për spektatorët, por është problemi që jo nuk se nuk janë përfshirë privati, më përpër para privati raportoj pas si konfirmoj nga Institutit Shëndetit Publik. Kurse për të qënë më real, për situatën, janë raportuar në blok. Nuk ka të bërmatë. Të përgjigje që ka interes argumentit edhe. Po, ka zote këtë duzi. Unë jam në distazën shpilë dhe nuk e kam luksi që debatoj aty të kju. Ne njifemi me njëri tjetën shumë mirë dhe kemi respekt për njëri tjetën. Nuk është qështja personale. Qështja është që, unë po them, atë që kam lexuar sot e Zeza Mitbardh, që komiteti ka marrë vendim të përfshi testimet e bëra në privat, i raportoj si kur i ka bëra ai. Unë këshu e logikoj, sepse në shifrën e përgjithshme do t'ishte e mirë për transparencë tuaj, që nga këto 2723 testime, ka që janë bërë publik, dhe ka që a bërë privat. Kjo do ishte me ndershme. Por, unë e shikoj si një trik në shifrat për të ulur përqindjen. Kështu e shikoj unë, masa e shoh gabim. Por rruga e durë do të ishte që shteti të bënte kontraktim me ofruesit privat dhe t'ja rimbursonte këtë testim që bëj. Sigurisht me tamponet e marra nga epidemiologët e Institutit Shëndetit Publik, jo të shkonin vetë direkt. Të merrin nga ato dhe të rimbursohej. Jo të paguajnë 120 mijë lekë. Me pak fjalë, shteti nuk ka pse të shesi mend me xhepin e qytetarëve. Kjo është. Okej, e kuptova dhe është një vërejtje sepse në fund fundit paguan qytetarin në shifra shumë më të larta. Po,
Do doja për ta mbyllur këtë çështjen e koeficientit R me doktor Bedjan dhe edhe mendimin e regjistrit shohim se të dhënë në Kinë se më kurrizon shumë kjo Kina që nuk e di vion të mbetet. Nëse regjia më ndihmon. Në Kinë ta kuptosh realitetin. Ktu nga Shqipëria. Po, po, gjithsesi koeficienti R në Kinë, lutem regjistrit ta shohim sepse duhet të jetë interesant. Nëse është në 1 pastaj atëherë do ishte. Është sigurt që është e ka tulur Kina. Po. Kina mos gaboj e ka 1 pik edhe një 1.04 Kina, pra afër 1-shit. Doktor, për t'i dhënë një interpretimi, interpretim final. I koeficientit është i tillë. Kur ai është mbi 1, atëherë sëmundja është në zhvillim, është në avancim. Kur ai bie në 1, sëmundja është në tërheqje. Po. Dhe komiteti padyshim e ka në konsiderat koeficientin dhe kur sugjeron masa, të cilat padyshim janë masat merren në mënyrë të shkallëzuar. Në mënyrë që të eksperjenca e sotme është që mbyllja totale, ai lockdowni klasik solli vërtet frenim të sëmundjes, frenim. Por solli domethënë shkatrim të ekonomisë. Kështu që do gjendet një ekuilibër midis një rrugë mesme midis nevojës për ta mbajtur ekonominë të hapur edhe për të frenuar sëmundjen. Se tek e fundit, nëse njerëzit i vret, duke mos i ushqyer, atëre ç'kuptim ka që frenove, domethënë vetëm ndryshon motivin e. Në kjo tendencë në rritje sa mund shkoj, doktor? Nga 1.33 do të kemi. Un jam dakord me kolegun që mund të jetë më shumë. Personalisht mendoj që koeficienti duhet të jetë më i lartë. Po. Sepse saktësia e koeficientit varet me saktësinë e raportimit. Kjo është ministrja e shëndetësisë, ju a them, nuk është. Pra, pavarësisht se ne kemi shumë sakt, po. Shtimi i numrit të testimeve. Po. Që do thotë është çështje kapacitetesh, le të pranojmë realitetin. Po mbi të gjitha pozitiviteti në testime. Sa më i lartë jetë pozitiviteti në testim, aq më i lartë do jetë tjetë e koeficienti. Po, e qartë. Sepse nuk duhet të themi që doli i lartë pozitiviteti sepse ishim pikërisht në vatër. Jo, ato testime janë të shpërndara dhe mostrat janë të ndryshme, kështu që dalja e lartë tregon për numër të ulët ose për si thua, një situatë në rritje të sëmundjes. Doktor, në ç'i nivele kemi tani ne? Sa në 10? Doktor, se ndoshta u futa në fushën tuaj. Nëse koeficienti është 1, atëherë distanca është 1 me 1. Atëherë 1-shi pjesëtohet me 1-1. Po se koeficienti rritet, qëse vinë gjysë metra, 1.5 dhe 2. Sa infekton një person? Sa me densitet, sa me afer ta kem personin unë. Aq me madhe është fuqia e kontakuzitetit apo transmitimit të smundjes. Gjofse distanca është 0.3 cm, atë e bi 1.5 për 0.3 bi e 3 herë koeficienti. Pra fuqia e transmitimit rritet. Kur distanca sociale është e lartër, atëre 1.5 për 4... Dore më verë është ekspert i shëndetit publik, po nëse do shtonë dhe një element tjetër që po e anash shkallojnë... Cili është elementi? Elementi tjetër është ku është virusi. Fakti që është në krye qytet e ka intensitet e përhapjes shumë të shpejtë, sepse mund tjetë virusin dibër, po do 10 ditë viktu. Por nëse është në Tiranë, shkon për 1 ose 2 orë. Cilat janë vatat më nxehta? E kemi një të dhënë aty? Po e ke Tiranën, ke Durrësin, ke Elbasanin. Do më thonë, qendra e Shqipërisë është e infektuar. Në blok, koeficienti duhet të jetë 3. Më i lartë. Në blok, po, prandaj kemi mbyllur. Ju tha diçka, Denis, që atë shifër kanë nxjerrë Ministria e Shëndetësisë. Jo, atë shifër kanë nxjerrë Instituti i Shëndetit Publik. Dikush do të është shifër zyrtare. Po shifër, po është instituti ka autoritetin për ta deklaruar. Nuk kuptohet cili organ fiks po është zyrtare. Arsyeja pse ajo nuk mund të jetë aq është sepse po shikosh statistikën, është 3 qytete kryesore dhe zemra e Shqipërisë, pra Tiranë, Elbasan, Durrës, janë të infektuara me numrin më të lartë. Shiko, edhe një herë. Shpërndarja nga këto 3 qytete është kjo është super e sakt. Ajo mund të jetë super e sakt. Por një si ta shpjegoj. Por janë statistikat nga të dhënat që jep Shqipëria organit që merret me këtë punë. Po, pra nëse ka një algoritëm. Ai ka një algoritëm, po edhe në bazë të dyre dhënave ke Tiranën. Po. Me rastet më të larta ke Durrësin, ke Elbasanin. Dhe kur ke këto 3 qytete që edhe akset kryqëzohen këtu, automatikisht virusi do shpërndahet më kollaj.
Okej. Jo do të pranojmë një gjë. Në qoftë se pozitiviteti për të njëjtin numër tamponesh do të bjerë dhe koeficienti. Koeficienti, okej, patjetër. Kjo është logjika. Okej, shohim mendimin e regjisë, masat kufizuese dhe menjëherë me doktoresh Kulin dhe zotin Koduzi për të folur nëse janë apo jo masat e duhura, por le të përsërisim për publikun duke parë hartën e masave kufizuese, të cilat lidhen me kufizimin e lëvizjes. Edhe një herë, pra, le ta shohim në ekran kufizimi i lëvizjes, kufizohet lëvizja nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit në të gjithë vendin me përjashtim të lëvizjes për motive pune, emergjenca shëndetësore apo nevoja të domosdoshme. Ndalohen aktivitetet e bareve, restoranteve nga ora 22 deri në orën 6 të mëngjesit, përveç shërbimit delivery me dërgesë. Administrata publike do të punojë nga shtëpia, përjashtim me strukturat ofruese të shërbimeve duke zbatuar protokollet e sigurisë. Këto janë tre masa. Para është shumë evazive. Të cila, pse është evazia, të shpjegohet apo të domosdoshme? Domosdoshme është çështje koncepti. Që ka marrë domethënë, dikush quan të domosdoshëm një nevojë, dikush tjetër nuk e di, mbase do të duhej specifikuar. Ministri ka shpjeguar sot se duhet aplikuar në një vend. Në Albania do bëhet aplikimi sipas arsyes dhe do marrin vërtetimin për katër. Ai ka shpjeguar sot ministra. Sepse domosdoshmëria hyn te aktiviteti i punës, tek arsye familjare. Këto masa mua personalisht po edhe publikut i duken shumë modeste, në kuptimin që dhe unë kështu do të mendoja sepse edhe ne shkuat më tej. Dhe ne jemi menduar gjatë, menduam që të bëhet hap pas hapi, të shohim çfarë feedback-u do ketë, sepse sigurisht që asnjëri nuk dëshiron që të ndodhë një mbyllje e tillë që të dëmtohet dhe ekonomia. Mendojmë që janë cënuar disa momente të ditës që janë më pak të rëndësishme për aktivitetin, sepse në fund të fundit aktiviteti i domosdoshëm mund të kryhet deri në janë dakord, po edhe më pak efikase mund t'i quajë. Jo, problemi është sepse grumbullimet në lokale për sëmos të rinis ose të aspektit, po të shikosh të kohët e fundit, ka shumë të grumbulluar në lokale ndezur me ato të ngrofset. Dhe në një ambient të tillë që pavarësi që ka protokoll dhe për lokalet, nuk më ndoj që ndonjëherë tek ne është zbatuar. Sepse dhe në lokal duhet ketë një numër të caktuar tavolinash, duhet ketë një distancë të caktuar, nuk duhet ketë më shumë persona do më thënë në tavolinë se sa regullat e se sa protokollin. Po pëse nuk menduat të mbyllit pak më herë, për shumë në orën 20 mbrëmës? Tani do shifet impakti që do ketë, do më thënë dhe si pas. Po pra, si Italia, do mbyllit e qëndrat kryetare. Sekondarse, mendoj që edhe, do më thënë, këto halka graduale, janë bërë edhe për t'i dhënë kohë, edhe biznesit, edhe, do më thënë, dhe popullit të ambientohet me këto masa, po kështu paka shumë të njëjta të orare janë edhe të vëndeve të rajonit, edhe, do më thënë, edhe eksperienca e vëndeve të tjera, sigurisht që këj impakt do të shifet pas, jo me një herë, pas një javë 10 ditësh, dhe pas taj në varësi, do më thënë, po shurtohen shumë aktivitete, as njerë nuk duhet, do më thënë, gjithë një jemi përpjekur që të bëjmë maksimumin që mos meret një vendimin zituar, por edhe mos dëmtohet shëndeti publik duke u treguar shumë liberal në thojza, përsa i përket masave të kufizimit. Doktor Koduzi, jeni dakord me këto masa? Se ka patur sot edhe një thirrje që do andjeke më pas nga Ministri e Shëndetësisë për një bashkëpunim dhe jo për akuza. Po mbetemi te këto masa në aspektin epidemiologjik, si u duken? Atëherë, Denis, unë do të them nga aspekti epidemiologjik edhe aty në studion tuj keni profesorin tim nderuar, profesor Roshin, që ka dhënë lëndën epidemiologjisë. Kur jemi në situatë epidemie, Denis, ajo që bën sens, hapi parë që bëhet është identifikimi i personit infektuar. Hapi dytë që bëhet nëpërmjet testimit. Hapi dytë është izolimi i personit të kapur, pra të infektuar. Hapi tretë është hetimi epidemiologjik, pra cilët kanë qenë kontaktet i personi. Hapi katërt është mbikëqyrja e këtyre personave të kontakt, nëse kanë shenja apo jo, dhe në qëse kanë shenjat përkatëse të bëhet testimi. Hapi pestë është izolimi i këtyre personave në karantinim për një periudhë sigurie rreth 7 ditë. Pra këto janë masat e duhura që ndërpresin dhe që quhet zinxhirin e transmetimit në situata epidemie. Të tjerat janë një lloj si kur të hedhësh ujë në hava. Më lejo ta shpjegoj. Masa që mos ketë qarkullim nga ora 10 e darkës dhe në 6 mjezit. Nas në Shqipëri nuk gjemë, të siguroj unë. Kush ka bërë në Shqipëri për punë e di që përveç Tiranës që mund të ketë në lëvizit e këtuk,
në qytetet e tjera duke filluar nga Durrësi, Elbasani, Fier dhe të më të vegjlit, mas orës 6 nuk gjen qarkullim. Në përlokale, qytetarët shqiptar, familjet shqiptare janë më të varfër në rajon dhe nuk kanë lek për të shkuar në lokale shumica e tyre. Në Tiranë nuk është vetëm bloku. Në blok gjen, por Tirana është shumë e madhe. Është 800.000 banor, 1 milion bashkë me Kamzën e gjitha me radhë. Dakor, pra, këto nuk mendoj që do kenë zero ndikim. Ju kujtoj, me lejonit ju kujtoj që para 3 javësh, kaloi 3 javë, që Ministria e Shëndetësisë vendosi me detyrim maskat dhe ambientet hapur. Po. Dhe u tha që tani Eureka e zgjidhën punën. Voilà ku jemi mas 3 javësh. Kanë shpërthyer rast. Pra do të thotë që janë këto të lutem doktoresh. Pra, ajo që nuk mund të themi që zbati rezultat maska kur nuk zbatohet rregull. Lutem, unë jam kompjuter tani, mos ndërhy, të lutem. Ja një sekondë, të lutem, sa ta mbaroj. Po, po doktor. Pra po them këtë që ato që janë masa esenciale është testimi, gjurmimi, izolimi. Këto e ndërpresin zinxhirin e përhapjes. Masat e tjera janë komplementare, jo esenciale. Po, dhe duhet të dimi gjë që bota i merr masat të target, jo esenciale. Të lutem doktor Resha sepse gazi gjithë vendet e botës që i marrin këto masa nuk i kanë esenciale. Po vendet e botës, po ta shpjegoj unë çfarë bën vendet e botës. Vendet e botës bëjnë testim një herë. Ne jemi vendi fundit në rajon, jemi 4 herë më pak se Maqedonia. Ne nuk bëjmë gjurmim. Pra bota bën gjurmim. Edhe shifrat e tjera i kemi më të pak tamë. Po, po normal, sepse ka një vend në Afrikë që ka zero të smurë se bën zero testime. Jo, jo, po bërën pak testime, do ka përshumë pak raste. Si normalisht. Alibi këtë, ka një vend që bën zero testime. Akuzon Amerika se e përmend pak më parë, Amerika e ka, të lutem, e ka rënë më të vogël nga gjithë, ndërkohë që kam, tha Denisi si ka mundësi, kam shumë raste. Po ka sepse bën më shumë testime për popullatën në gjithë botën. E ka 450.000 testime për 1 milion banor. Pra sa më shumë testime të bësh, aq më shumë raste ka. Sa më pak testime të bësh, aq më pak raste ka. Doktor, edhe një, pra, masat Italia 55 milion, me Shqipërinë 2 milion, do bëj më shumë testime, nuk diskutohet ajo. Pra, për ju këto, kapaciteti të popullatës. Pa kaluar te ato që ju propozoni doktor Koduzi. Profesor Enver Roshi mund ta shpjegoj fare mirë që të kuptohen se çfarë bëjnë vendet, i jepet një masë të caktuar dhe është numri testimeve për milion banor. Ne kemi më të ulti në rajon. Numrin testim për milion banor kemi 45 apo 46.000. Jo, jo, nuk është ashtu. Serbia ka 160.000 që ka 4 herë më shumë se ne. Kështu që të lutem. Pra, në këtë rast, në këtë rast, për sa i përket shëndetit publik, kemi dhe ne background në shëndet publik. Jo, duke folur ose ndryhyra kur fole. Jo, jo, po mos. Po ç'është kjo punë kështu? Nuk lejohet kolegut të flasë ato mendimin e vet. Ne po, ne nuk po them mendimin, po e them. Un po nxjerr argumentat e mia. Doktor, ndonjë diskutim edhe mund ta bëjmë. Diskutim është as po ju akuzoj. Apo ta mbyll emisionin, ta mbyll kompjuterin. Denis, të lutem, do vendos rregull. Jo, dakor, po ndonjë diskutim do lejojmë. Nuk është ata, besoj se këtu dikush flet, të tjetër ndërhyj. Është një panel që këtu paktën fyri nuk ka. Këtu besoj jemi okay të gjithë. Kështu që nuk thash për fyrin, thash më lejo të shpjegoj. Po, dakor. Tani të lutem, ju për juve tre masat e sot me të qeverisë nuk janë asgjë, po thoni. Unë personalisht jam kundër çdo lloj mase kufizuese. Unë jam për fuqizimin e testim, gjurmim, trajtim. Kjo është e gjitha. Nga ana epidemiologjike, pyet profesor Roshin, kjo bën sens. Çdo gjë tjetër është mas komplementare që mund ndihmojë. Isha duke thënë që bota bën gjurmim dhe hetim epidemiologjik. Çfarë do të thotë që personat e kapur nëpërmjet testimit i pyet ku ke qenë, çfarë ke bërë? Dhe bën atë që quhet ndërhyje targetuara, nëse asaj nga hetimi epidemiologjik, i del që në një zonë caktuar, nga sjellja për shkak të ngrumullimit në lokale, atëherë ajo vendos ato zona të mbyllur lokale. Dakor? Pra në çdo vend të botës nuk ka një mas që i shkon të gjithë vendeve. S'është nevoja ta mbyllësh ti lokalin, nuk ka lokal të mbyllur vetëm në Kukës. Unë kam qenë Kukës. Nuk ka të mbyllur vetëm në Kukës. Okej. Të lutem. Okej, dakor, profesional, mbas e kam gabim, po ky është mendimi. Okej, dakor, qëndron të lutem nisi kemi argumente të tjera. Zoti Ibejaj, cili është opinioni juaj? Absolutisht që masat këto tre masat e sot nuk duhen absolutizuar efekti i tyre, sepse ne masat ngadalsojnë procesin. Ngadalsojnë ecurinë e patologjisë, por në asnjë rast nuk e zgjidhin plotësisht. Pra masat kanë, është hera e tretë që u ndodhem në këtë studio për këtë temë. Po. Edhe qysh në mars ne kemi thënë që mbyllja nuk është në frekuencë lartë, doktor. Mbyllja është ka si qëllim po të krijoj mundësi sistemit të përgatitet
Pra, dhe të bëhet të paksohet numri rasteve të paraqitur për ndim, në mënyrë që të bëhet e mundur t'i vihet në ndim. Sepse kemi marrë shembullin e aksidenteve, kur ndodh një aksident i madh, fjala vjen rrugor, shpërthim e tjera tjera, pra në dyert e spitalit mbërin një herë është tazëm 100 të smur. Dhe në qoftë se këta 100 të smur, domethënë do jenë nuk do jetë vështirë të ndash kush ka nevojë së pari për ndihmë. Dhe kapaciteti i spitalit mund të jetë i pamjaftueshëm për t'ju ardhur ndihmë aty. Atëherë çfarë bëhet? Në rastin konkret, mbyllja nuk çon më 100 të smur në derë spitalit, po çon 10. Dhe këtyre 10 ju vjet në por patologjia nuk zgjidhet me këtë rast. Sepse zgjidhja e patologjisë është ose do të kalosh do imunizosh natyralisht ose do imunizosh artificialisht me vaksinë. Po këto masa kufizuese. Masat kufizuese padyshim kanë një efekt sepse ajo që po vihet re sot edhe nga pikpamja sociale duket si një lloj lufte brezash. Po. Bër një brez i ri i cili ekzagjeron deri në papërgjegjshmëri aktivitetin e vet. Edhe pasi harbon për natë, orë të tëra në për pabe, shkojnë në shtëpi dhe atë që kanë marrë atje, ja çojnë prindërve, pjesëtarëve të tjerë të familjes. Tashi të thuash, mbase do ishte shumë, domethënë, e rëndë të thoshim që këta e bëjnë në mënyrë qëllimshme. Po këta nuk janë të papërgjegjshëm. Kështu që këtu prandaj fillon edhe lind ideja, more, këta janë në rregull apo s'janë në rregull. Dhe këto masa tentojnë ta paksojnë këtë rrezik. Pa dyshim që masat përgjithsisht kështu vjen, në mënyrë të shkallëzuar, dhe të absolutizosh efektin e masës është e gabuar, po dhe ta ignorosh atë është përsëri e gabuar. Është përsëri e gabuar sepse se cila prej masave ka, në qoftë se kërkohet rritje e numrit të testimeve, pa dyshim kjo ka logjikën e vetë shkencore. Por në këtë rast nuk mund të thuash që ku jemi ne tash 3 javë mbasi u urdhërua mbajtja e maskës, ku jemi ne me rezultatet. Pra pretendohet se maska s'ka efekt. Në të gjithë botën maska ka efekt. Në të gjithë botën rekomandohet. Dhe ne nuk e dim se si do ishim ne 3 javë mbas ati momenti, në qofë se maskat nuk do ishin mbajtur, nuk do ishe kërkuar mbajtje maskave. Mund të ishim sot me një mijë raste në ditë. Në ditë, po. Pra, askush nuk duhet, sepse janë thirrje të cilat bëhen nga njerëz që domethënë ju jepet kanë akses në media. Ju e dini shumë mirë, ju e dini shumë mirë që ka opozita që nuk lutem, e dini shumë mirë një entitet pa njerëj, është entitet i rëndësishëm. Kjo është një luftë dhe padyshim edhe qendrimet duhet të jenë paksa më të ashpra. Nuk mund të neglizhosh një individ i cili ka akses në media dhe thot mos mbani maskën. Qoftë aq më keq kur ky ka një, domethënë pozicion politik apo ka njerëz rrotull që e dëgjojnë. Kjo është konsumimi i veprës penale. Në qoftë se doni ta dini nga pikpamja ligjore, kështu quhet, është konsumimi i vepre penale. Okej, zoti Kodusi, je duke na ndjekur besoj. Pavarësisht se Partia Demokratike në këtë aspekt ka qenë shumë e strikte. Partia Demokratike e ka mbajt maskën. E për maskën, por kjo çështje e maskës, një pjesë e opozitës e toleron ose nuk e shef fare të arsyeshme. E sfidon në një farë mënyrë. Diçka negativizmi të shpifur. Keni një përgjigje para se të kalojmë publicitet? Denisi, unë jam përfaqësues i Partisë Demokratike, zoti Basha takimet e tij mesazhin e ka dhënë, është kujdesshëm me qëllim që nëse mos ta akuzojnë, ose ai nuk duhet të jetë përgjegjës më rastësisht atë vetë mundësi të infektoj dikush apo duke mos e mbajtë ai se mbajnë të tjerë takimet e tij mundon të gjë. Po padyshim, kjo është më së vërtet, nuk e mohon askush. Ai e ka dhënë mesazhin dhe kjo është tepër të thuhet, apo në fjalë të tjera janë tepërta. Okej, e kuptova. Atëherë, më njëherë pas publicitet me doktor Roshin për të vijuar tek kjo temë pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejtë për Drejtë, jemi duke diskutuar pikërisht për masat që ka marrë qeveria në pas rekomandimin të Komitetit Teknik për disa kufizime, ndërkohë siç lajmëruam pak më parë, do të kemi tani
një lidhje me mjekën nga Gjermania, Aurora Dollenberg, është kryetare e Federatës së Mjekëve të Europës, njëkohësisht specialiste mjekësisë së urgjencës. Mirëmbrëma, doktoresh. Mirëmbrëma. Dua t'ju pyes pak për atë që është dhe le të themi lajmi i miri i globit, por nuk e di nëse ju në Gjermani si po e përjetoni lajmin për tashmë për gjetjen e një vaksine dhe a ka një program në Gjermani në raport me këtë apo ende ju do prisni se çfarë do ndodhë? Faktikisht ne kemi marrë një lajmërim zyrtar nga Ministria e Shëndetësisë këtu që vaksinimet e para po bëhen në qendrat universitare dhe tek personeli në radhë të parë tek personeli mjekësor. Unë jam në pjesën ambulatore aktive, pra në klinikë private dhe patjetër që radha jonë vjen në fillim të vitit 2021. Doktoresh, edhe njerë të lutëm ta sqerojmë, janë vaksina anti-Covid apo vaksina kundër gripit? Një janë vaksina anti-Covid, flasim gjithmonë, gripin e kemi tashmë. Po si e gjerë, pse e ka Gjermania aktualisht, e ka një vaksin? Po, pa tjetër, kjo është lajmë i mirë, që atë vaksin që ne kishim para thënë që në verë po e quajmë, e pare që ma dje e kam theksuar shumë herë që në fund të vjeshtës do e kemi vaksinën dhe Merkel nuk më shkënjevi, ashtu si që para shikuam, me të vërtet për esin me pak hapa të nga dalt në krasim base me Anglin, ku edhe pati dështimin e saj me vaksinën e Oxfordit, kurse ne nësi Gjermani po esim pak më nga dalt po të sigur në ato hapa tona, dhe kjo është vërtetimi që ka dalë në ditën e sot me lajmi që ne me të vërtet vaksinën e kemi të prodhuar, bëjt fjallë tani se si do kalojmë në fazën numër 2 pas prodhimit të shpërndarjes, të depozitimit dhe transportimit të kësaj vaksine, sepse kjo është një sfit më vete. Është një vaksin që do jepet gjithë populatës, ose të pak të në 80% pëhiq këtu pjesën e fëmijëve që ndoshta nuk e kanë do mos doshme, cila është rruga që do ndiqni, ose përflitet që do ndiqni? Do të bëhet me kategori. Pra kategoria nëmër një, ose ajo e kuqe, quhen kategoria njërësve të cilët janë më të ekspozuar ndaj rrezikut dhe këtu i takon personeli mjekësor. Kategoria nëmër dy janë të moshuarit të cilët gjenden të paktë në Gjermani dhe në vëndët evropiane në për azilet e pleqve kryesisht, pra aty do bëhet në nëmër 2 vaksinimi. Kategoria nëmër 3 do jenë pastaj institucionet publike ku edhe kontakti me klientin oto me populatën janë pashtu shumë të larta si policia, zjarë fiksat, restorantet, oto zyrat e burokratike e të tjera. Kjo gjë do filloj faktikisht nga viti 2021. Në këtë vit do mbetet akoma vetëm në klinikat universitare vaksinimi. Dhe në 2021, pra nga janari dhe sipër, do bëhet ky vaksinim si pas kategorive të përmendura. Doktoresh, është një vaksin e certifikuar si 100% e sigurt? 90% efikasitet është vërtetuar deri tani, pra 10% e pacientëve dhe ka qenë një numër përfaqësues për të gjithë popullatën globale, pra mbi 40. Cila kompani po e prodhon? Sepse është një lajm që nuk e pas kemi ditur. Cila kompani po e prodhon këtë vaksin? BioNTech quhet, Pfizer janë një kooperacion gjermano-amerikan. Po, është e njëjta kompani për cilën ne po flisim në fakt, po. Dhe diçka në raport me shpërndarje se kishim një debat këtu nëse do jetë falas apo jo. Do jetë falas kjo vaksin për popullatën apo do paguhet? Të paktën për Gjermani mund të flasë është 100% falas dhe nuk është e detyrueshme. Nuk është e detyrueshme, për të hequr dhe merakun e atyre që kanë teoritë e konspiracionit. Nuk është e detyrueshme, kjo vaksin janë tre variantet, më thënë që janë eksperimentuar për vaksinën, e po flasin për një vaksin me pjesë të vdekura, ose vetë me pjesë të virusit, nuk është vaksin e gjallë që e quhet, që ka një farë rreziku më të lartë për intolerancë, ose për mos të shkaktuar efekte anësore. Kjo që po jepet është vaksina më e pa dëmshme, po e quajmë, ajo që ka vetëm pjesë të virusit dhe nuk ka asnjë lloj rreziku infektimi ose rreziqe të tjera që mund të jepnin edhe se mund të pashërueshme siç pati një vaksinë eksperimentale që doli nga Oxfordi. Doktoresh, diçka ndoshta nuk është në fushën tuaj, po nga informacionet që keni, kjo kompani amerikano-gjermane, si e ka parashikuar këtë vaksin për shpërndarjen, të paktën në këto dy shtete fillimisht apo edhe në gjithë Evropën? Nuk e di nëse ka një plan shpërndarje.
ka një plan, faktikisht të informacioni kemi pashtu zyrtar nga Ministria e Shëndetësisë këtu, që ekziston alianca evropiane, ku bën pjesë Gjermania, Italia, Franca, Danimarka dhe Holanda. Këto 5 shtete e kanë, janë ata që kanë bërë kontraktën ligjore direkt me kompaninë që e prodhon vaksinën dhe si rrjedhim do jenë të parët që do e kenë këtë vaksinë dhe pastaj nga fondi evropian do furnizohet dhe pjesa tjetër e Europës. Pjesa përfshirë këtu dhe Shqipërinë apo jo? Nëse pikërisht. Se ne jemi dhe vend kandidatë dhe ndoshta na përfshin dhe neve. Tamam. Ne këtu pastaj vjen pas pak edhe kontributi diasporës, sidomos i ne si Federata e Mjekëve, që kemë presion dhe të bëjmë që tani kemi filluar duke bërë hartime të letrave në EU, që edhe pse jemi ndër vendet më të vogla në Europë dhe akoma nuk jemi kandidat, më thënë 100% antar, përsëri mos e lihemi në fund të listës për të vendeve që do e sigurojmë këtë vaksinë. Këtu ngritet një temë shumë interesante. Nuk e di, keni si federat, keni kontakte me Ministrinë e Shëndetësisë? Shqiptare, po them. Po, pa tjetër, janë kontakte kolegiale dhe nuk po i quaj shumë institucionale, sepse nuk ekzistojnë ato mënyrat se si mund të kooperojmë në mënyrë shumë ngushtë me njëri tjetrin. Po, e qartë. Mirë, doktoresh, të falenderoj dhe një pyetje fundi, situata në Gjermani, cila është, apo ky lajm ju ka gëzuar dhe nuk po shqetësoni shumë për këto 2 muaj? Një ndër simptomat faktikisht të Covidit është këputja trupore, këtë e kam vërtetuar në studimin që e kam bërë vetë, edhe kjo këputje trupore është shëndruar faktikisht edhe një këputje psikike që e ka kapur popullatën, jo vetëm Gjermane, them, por në gjithë Europën edhe atë shqiptare, dhe këj lajmë i ri që na erdi në zgjovi nga i gjumi i lodhjes dhe i të qëndrit shumë të bezdisur nga këj Covid, dhe tani i shikojmë dritë në fund të tunelit, dhe kjo jep shumë shpresë, të jep energji që të vazhdojmë rrugën deri sa të dalim nga tuneli. Po, falenderoj shumë edhe një falenderim të veçanë dhe për lajmin e mirë që na dhe, sepse realisht edhe kemi nevojnë për lajme optimiste në këtë moment. Ishte kënaqësi dhe një mbrëmje sa më të mbarë. Po. Po, kjo duket sikur është më përpara, sepse paktën lajmet vinë nga Amerika të njëta gjë edhe nga Gjermania, pra duket se... Pfizer është kompani amerikane. Po pra, bashkë me këtë Gjermane... Biotek është Gjerman. Jem dakord që është lajmë shumë i mirë, por nuk duhet në shpërqëndroj nga trajtimi ose nga vëmëndje, sepse koha deri sa të bëhet efektive vaksina, është të paktën për mjedisin tonë shqiptarë duhet jetë jo para pranverës. Pra në pranverën e mund të shpresojmë. Doktor, duhet i theme dy gjyra. Një që besoj kjo duhet jetë edhe për qeverisë shqiptare. Vaksina duhet jetë falas dhe jo me detyrim. Paktën ky standardi gjerman dhe ky duhet zbatohet dhe në Shqipëri. Në Shqipëri, vaksina është falas. Kjo e gripi zakonshëm, nuk e di është falas apo jo? Edhe gripi zakonshëm është falas, ishte institutisht në publik, e ka falas për gjithë personeli mjekësor, arsimor, edukatoret, kropset dhe përmoshën e cila e prekur nga smundje kronike. Është falas, institutisht në publik, e ka shpërndarë. Janë 365.000, këtë në dishka t'il doza, pa të gripit sezonal. Ndërko, është COVAX-i, pra është kjo në kuadrën e programit Gavi, në përsyët 1.420.000 vaksina, që sa po të dalin, do të vinë në Shqipëri, edhe është projekt këshu europian. Që janë këtë vaksina për gripin e zakonshëm? Po janë për COVAX-in, për koronavirusin. Për koronavirusin, bra. Dhe Shqipëria është rështuar si vetaritak. Këtë COVAX-i ka lidhje me këtë vaksinën gjermano-amerikanë, se kjo është... Nuk e di, se kjo Gavi ka me shumë kompani. Doktoresh, është më afër këti programit. Doktoresh, kemi në një cili është lajmi. Nuk e di, por kjo COVAX-i ka me shumë kompani, dhe tënë me shumicën e kompanive që po eksperimentojnë vaksinën, dhe Shqipëria është futur në radhë duke paguar një farë detyrimi financiar. Në me thënë, është bërë situatë zyrtare, po, është bërë zyrtare, duke se është paraqitur në parlament, e vëndeve të cilët do të kenë akses të vaksina. Ne konkretisht... Vëndet ishin ju dëgjuat, Italia, Franca, Gjermania, këto vëndet e rëndësishme, Spanja... Ka disa usira teknike që këto vëndet që janë jo europiane i atashohen një vëndi europian për të pasur akses të vaksina, por është, më thënë, është realizuar, si të thuash,
mundësia për të pasur akses tek vaksina. Dhe për ta përfituar sa më shpejt. Duke qënë se janë vëndet vogla për mos pasur reziku në lënjës më njanë apo furnizimit okay. në fund. Zoti Koduzi, besoj e ndoj që një lajmë shumë mirë që vjen nga Gjermania, apo jo? Denis, unë po mendoj me vete, shqyqyr që mbaruan zgjedhjet në Amerikë 3 nëntor, se po të kishin qenë 3 janar, atëherë nuk e di kur do jepe lajmi për vaksinën po, e re. Se e lidh me zgjedhjet në Amerikë? Sepse ka qenë gati që para një muaji dhe e anonsuan tani mbas i mbaruan zgjedhjet. Kjo është e gjitha. Pra, kështa informacion e di. Dosjet për këtë vaksinë ka shkuar ke EMA, që është institucioni European Medicine Association që po shqyrton dosjet. Dhe në këtë moment që flasim, mbase doktoresha nga Gjermania mund më konfirmoj që Gjermania është duke ngritur zinxhirin e transmetimit kësaj vaksine, sepse të pak në informacion që ka mundë do një temperaturë të minus 70 grad për të ruajtur. E para. E dyta, Shqipëria është pjesë e mekanizmit COVAX. Mekanizmi COVAX, që është ngritur si pjesë e GAVI-t, ka mekanizma të cilat suportojnë vendet me të ardhurat të ulta, që me qëllim që të prokurojnë vaksinat apo medikamentet e tjera me çmime të ulta, sepse shtetet që kanë fuqi buxhetore kontaktojnë direkt fabrikat prodhuese. Dhe sipas raportimit që ka bërë Organizata Botërore e Shëndetësisë, qëllimi, objektivi i saj, e gjeni në websajtin e OBSH-s, është që nëpërmjet mekanizmit COVAX, këto vende ku bën pjesë edhe Shqipëria midis vendeve të tjera të Afrikës, të Amerikës Latine apo të Azisë, të kenë të disponueshëm, pra të kenë mundësi të bëjnë vaksinën për popullatën e tyre nga fundi 2021-shit. Duhet të shohim, besoj... Është shkrujtur, Denis, të që po të them është shkrujtur në raport, organizatë botërore, është shkrujtur e zezat bartë, hyni dhe gjeni. Jo, dakord. Të raportet e OBSH-s. Po, pra, deri atëherë ne duhet të vetë mbrohemi në i farë mënyrë, apo jo? Deri atëherë ne duhet i lutemi Zotit, sepse qeveria nuk na vjen në ndihmë dhe sigurisht do të kodozi po ato masa që kemi ndonë, ato masa në prill mund vini ju në qeveri. Urdhro? Në prill mund vini ju në qeveri. Ne do marrim ato masa që kemi sugjeruar Denis, edhe po e morën ato masat, edhe po të merren tani ato masa, unë siguroj që brenda javës qetësohet situata në Shqipëri. Të okay. siguroj. Doktor Roshi, jeni dakord me masat e opozitës, të cilat ju bëjmë, do keni një koment? Po, unë kam parë zotin Basha gjithmonë që ka dhënë intervistë ka qenë me maskë. Po. Dhe jo masat që propozon, masat që propozon. Po flas, kuptoj, edhe një nga ndeshëmit këtë. Shiko, të gjitha masat që kanë dalë që nga fillimi i pandemisë e deri më sot kanë pas një qëllim, që të reduktojnë sa më shumë smundshmërinë dhe vdekshmërinë dhe të mos kalojë sistemi shëndetësor në kolaps. Ajo që themin e kurba e sistemi shëndetësor. Të gjitha masat këtë tentojnë. Tani në rastin e pandemisë nuk kemi të bëjmë një epidemi të izoluar, që ne shkojmë dhe kemi masa shu të veçanta. Kjo pandemi, pra, që ka përthyrë gjithë botën, kërkon masa të përgjithshme dhe masa të veçanta. Edhe këto janë masat e përgjithshme, nuk është vetëm shëndetësia këtu. Kjo është qasje multidisciplinare, multisektoriale, hyn shumë aktorë, policia, doganat, shëndetësia, arsimi, gjitha këto janë qasje që cilat kanë një rezultat që duhet që pandemia dhe epidemia të kufizohet në minimum. Ka një qasje tjetër ne si popull tani, kjo ka të bëjë me kulturën tonë përditshme, me sjelljen tonë qytetare, që neve jemi çiksu nuk i zbatojmë rregullat e qeverisë. Jo me këtë, por çdo qeveri që të vi, ne jemi çiksu rigid në këtë gjëra. Mm-hmm. Edhe maskën e majmë poshtë hundës. Po. Unë po lexoja raportin e këtij Bidenit. Po. Dhe i thoshte për maska. Joe Biden, maska. Po. Të dëgjojmë CDC-n thoshte. Po. Ekspertët në publik thonë. Të tre fjalë kyçe, unë i dëgjova edhe sot analizova me kujdes. Edhe ne në Shqipëri, këtu do të përqendrohemi me kjo. Ke ekspertët, task force-a dhe gjithë njerëzit që janë të formuar për këtë fushë. Pastaj po vim pastaj për të ashtu ka shumë gjëra për të folur, po. Për të thënë. Them që këto masa janë masa që jo se do zgjidhin diçka, tentojnë të ulin në minimum, të reduktojnë atë, por që kjo kërkon një përgjigje nga qytetarët. Okej, okay, Arsen? Për sa i përket se dua ta kap të temën e gjobave, gjëra si po ecin këto masa ndëshkuese. Për ditë ka gjoba. 700-800 gjoba janë për ditë. Për mua ato masa duhen të jenë më të forta. Edhe një regjia tabelën e masave, po. Duhet të jenë më të forta. Problem unë shikoj fundjavën. Po. E cila nuk i mbush restorantet në 10 darkës, po i mbush prej orës 10 paradite. Po, është tonë në mënyrë çrregullt. Që nga periferia Tiranës apo vendet atraksion të çdo qyteti,
Unë nuk kam që të mbyllim biznesin, në mënyrë kategorike jo, por o të mbajnë rregull, o në këtë formë, tavolinat vazhdojnë nga 6 nga 10 të gjithë familja, dhe unë jam edhe me këtë tjetërën, kush do mos të mbajnë maskën se vetes doja bëjt të keqen. Por nga anë tjetër, në situatë, ja të mbaroj. Po e hoqë maskën... Adere, të mbaroj. Por në situatë kur qytetet kryesore të vendit janë të infektuara, atëherë më mirë mbylle dhe 2-3 javë, dhe të paktën 10 janar... Këtë mbyllesh të gjithë qytetin? Po. Mbyllje lokale, që 10 janar, ai parkimi infektivit, mos jetë plot. Sepse gjitha këto masa janë për të ulë fluksin atje. Kemi një shifër se sa është kapaciteti aktual i 3 spitaleve, COVID? Sa janë aktualisht? Sa është e zauruar nga kërë? Sa është sa ishin sot? Do në 2 spitali janë plotësisht e zauruar, po jo? Edhe i treti... Nuk janë plotësisht e zauruar, po janë pothuajse në 80% të kapacitetit. Po i treti? Po, i treti është COVID-3-shi, i cili ka, në më thonë, rreth 153-er, por nuk është kompleti. Po COVID-4 e funksionon? Jo, nuk ka filluar të funksionon. Nuk ka funksionuar, nuk është gati, apo nuk ka pacient? Jo, me sa di unë, për djenin ti më është gati, por nuk është ka qenë e nevojshme për të hapur. Ja, i bom edhe COVID-10, mjek, staff, ja ku jam. Ky është kapaciteti, sepse nëse ka 100 pacient të infektuar, është një problem. Ama nëse ka 2 infermier të infektuar, është një problem shumë i madh, se s'ka kush të shërbejë këtyre 100. Është ky problem, doktoresh? Stafi i infektuar? Me thonë drejtën drejt tani ka pasur mundësi zëvendësimi. Ka pasur antartës, por kemi pasur mundësi zëvendësimi. Në rast se ecim me këto ritme... Nuk ka pasur ndonjë, do më thonë, ngërç përsa i përket mungesës e stafit mjekësor. Cili është ky fenomeni? Sepse është rekrutuar edhe stafi i ri, infermieror, edhe mjek të specialiteteve, apo të është bërë një riorganizimi mjekve, për shumbull, momentalisht në COVID-3-shin punojnë infekcionistë që punojnë në urgjensë, më thë është bërë një riorganizim në mënyrë që të ketë akses në ndihmën e specializuar të... Po, për në rrasë e vazhdojmë e këto ritme, përsa ko mund të mbajnë spitalet tona? Se kjo është diçka që duhet ta parashikojmë. Si afat kohë varet shumë, domethënë, si afat kohor nuk mund të them se varet nga numri i rasteve, nga numri i hospitalizimeve, por domethënë në skenarët që janë menduar është një 550 shtretër total në kryeqytet. Aktualisht sa jemi 367. 360, pra jemi ende shumë larg, po. Bashkë me COVID-4. Po, bashkë me COVID-4. 550, sigurisht ka filluar të decentralizohet, jo në të gjitha rrethet, por në disa rrethe kryesore. Po në bahen edhe raste të COVID-in në spitalet e rrethëve, si për shumë Durrës apo Fier, me komunikimin që kemi me kolegët, që skenari tjetër është edhe ish përndarjes e pacientve në përrethe në rastin më të keq në spitalet rajonale. Mirë, një hapësirë tjetër shumë shkurt publicitare për të rikthyer në pjesën e fundit me të ftuar në studio, pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejt për drejt. Në këtë pjesë fundin, në fakt, do doja ndiqim një status interesant nga shefi Task Force-s, zoti Shkëlqim Ajdari, i cili kërkon një rol më të madh të mjekut familjes, përderisa spitalet janë duke u mbushur. Mirënjohje është një pjesë e vlerësimit për doktoresh Shirokën në qendrën spitalore numër 3, ndërkohë më poshtë, Hajdari, pra, si kreu i Task Force-s, thotë, mjekët e familjes të udhëheqin mjekimin e pacientëve që preken nga virusi. Mjekime tashmë dihen, mjeku i familjes ka kartelën mjekësore për çdo qytetar dhe askush më mirë se ai nuk mund të bëjë mjekimin dhe ndjekjen e pacientit në shtëpi. Miq, mos marrni syt nga spitali, shërimi më mirë është në shtëpi me njerëzit tuaj duke u mjekuar që në fillim pas një frikë e panik duke respektuar protokollet e higjienës. Shumica e njerëzve do kalojë këtë virus vetë dhe pas një pasojë. Nuk e di doktoresh nëse mund të jetë kjo. Është optimizëm apo mjeku i familjes duhet të ketë një rol më të madh përderisa spitalet? Mjeku i familjes ka rol shumë të rëndësishëm në ndjekjen e infeksionit në të gjithë grup moshat, duke filluar që nga moshat pediatrike, edhe në moshat e rritura. Duke patë parasysh rrezikun për mbushjen e spitaleve, po themi. Kontakti i parë që pacienti duhet marrë është me mjekun e familjes. Po sa efikas është ky mjek që të mos sa çojë pacientin në spital?
Tani, sigurisht në qofë se zbatohen, bëhen si pas protokolleve dhe si pas ndjekjes që duhet bërë, një pjesë e mire pacientve e kalon në kushtet e familjes pa u hospitalizuar. Dihet që jo të gjithë rastet që preken, hospitalizohen, është që përqindje e vogël e rasteve që përfundon në hospitalizim, kështu që aksesi dhe ndihma, aksesi tek mjeku i familjes dhe ndihma që do jepet nga ai, sigurisht që ka një rol vendimtar dhe kyç në mjekimin dhe në kontrolin e infekcionit në kushtet ambulatore. Okej, zoti Godusi, si ju duket kjo roli i mjekut familjes në këtë situatë vështirë? Denis, unë do të thosha që më në fund ka një zë racional në të drejtim, që e kemi thënë që në fillim, që në shkurt ku ka nisë kjo çështje, situatë do më thënë epidemi, dhe më vjen keq që ky zë racional nuk është një mjek, por është një jurist. Me se duket me aq pak sa ka sa është marrë me këtë çështje e ka parë që pika kyç është mjeku familjes. Jo, tani është shefi task force-s, nuk është thjesht jurist, është pjesë e task force-s për monitorimin e situatës në vend. Mund të ngrihen lloj-lloj institucionesh. E thash në të drejtim sepse personeli mjekësor një fare mirë sistemi shëndetësor se funksionon. Në kohë normale apo në kohë epidemie, mjeku i familjes është kontakti i parë i pacientit me sistemin shëndetësor para. E dyta është shërbimi më kapilar, Denis. Janë 1500 mjek familje, janë 6600 infermier në sistem parësor, të organizuar në 416 qendra shëndetësore në të gjithë Shqipërinë. E kuptoni çfarë armate janë? Por këto personel mjekësor duhen mbështetur me masa mbrojtëse personale, sepse këto janë vije e parë e kontaktit. Në qoftë se një mjeku specialist në spitalin COVID-1 apo COVID-2 e di me çfarë përballet, sepse i vjen me ambulancë dhe është i triazhuar, kanë bërë shumë analiza e gjitha me radhë, mjeku i familjes është i pambrojtur, është i rrezikuar sepse nuk e din se çfarë statusi shëndetësor është pacienti që i vjen në ambulancë. Është i infektuar me COVID, mund të jetë në fazën e inkubacionit, mund të jenë të facat avancuara dhe kështu me radhë. Pra ne kemi thënë që fillim mjeku i familjes, duke qenë në vijën e parë, bashkë me infermierën, që të cilët, sidomos në zonat rurale, janë 24 orë në shërbim të pacientëve të banorëve të tyre. Duhet në radhë të parë të mbështeten me masa personale mbrojtëse. Dhe dyta, të vlerësohet për punën që po bëjnë duke i dhënë atyre bonusin, dhe mjekëve 1000 euro dhe infermierëve 500 euro. Sepse janë pjesë e sistemit shëndetësor. Pra, unë do ta përgëzoja zotin Ajdari për këtë fjalë që ka thënë dhe besoj dhe uroj që të vendosen masat e duhura në të drejtim, sepse ndihmon popullatën dhe në anën tjetër vlerëson nëse do bëhen edhe masa e dytë personelin mjekësor. Mjekësor, okay. Zoti Betej, roli i mjekut familjes dhe a duhet të jetë më decisiv tani që spitalet po na mbushën plot? Absolutisht, ashtu siç e tham edhe pak më parë, në spitale do paraqiten më pak të sëmurë nëse do respektohet procedura. Pra, nëse kontakti i parë i të sëmurit do jetë me mjekun e familjes, nëse ata që do të trajtohen në shtëpi do ndiqen me korrektësi nga mjeku familjes, duke pas një komunikim të erëpasershëm për të parë evolucionin e sëmundjes, dhe mjekimi korrekt do japi më pak raste me komplikacione, sepse në spital shkojnë ose ato forma që primarisht janë forma të rënda, ose format e leta apo të mesme, të cilat në një moment caktuar komplikohen. Sa më pak raste të komplikohen, aq më pak do të kenë nevojë për shtrim në spital. Kështu që çelësi padyshim është mjeku i familjes. Është i aftë mjeku i familjes, se këtë merak kam unë. Dhe nëse s'ka qenë i aftë para 10 muajsh është bërë i aftë sot. I aftë në një qytet të thellë. Të lutem, nuk ka të bëj, komunikimi ish kudo. Sot, ai ka kaluar një kurs 10 mujor për këtë patologi. Ai ish mjek, që atë, si thuash, thelbin e patologjisë e kupton, tashmë ai ish i pregatitur edhe për të respektuar protokollin, si të ekzaminimeve, të interpretimit të tyre edhe të trajtimit korrekt. Po kjo kërkon që të funksionojë si duhet kjo gjë. Stimulim financiar për mjekun e familjes në këtë periudhë. Padyshim. Se mund t'i thuash vetëm fjalë të mira, puno, po duhet ata stimulosh. Shiko, ai çështja e stimulimit financiar lidhet edhe me faktin që një pjesë, domethënë, e merr këtë dhe një pjesë jo.
Por mendimin tim duhet të trajtohen. Mund të ketë stimulim diferencuar, kjo është tjetër gjë. Po. Por në fund fundit, se ajo që është e rëndësishme është trajtimi korrekt i smurit. Po që të bësh një trajtim korrekt të smurit, duhet të ekzistojë dhe mundësia financiare për të marrë ai smur ato medikamente. Komplikohet një smur që nuk mjekohet në mënyrë korrekte. Pse smjekohet? Smjekohet se s'ka mundësi të marrë medikamentin, smjekohet se pse nuk ja rekomandojnë, smjekohet se nuk paraqitet tek mjeku, këto janë çështje të ndryshme. Por ajo që varet nga shteti është që të gjej hapësirën ligjore apo në fund fare financiare që të rimbursoj një paket bazë për format e mesme apo më shumë se sa të mesme. Forma e lehtë mbase mund të kaloj vetëm me paracetamol. Po, ose me aspirin, ose e forma, jemi bërë dhe ne... kur kemi të bëjmë me format mesme, pa dushim që ka nevoj edhe për antiviral, sepse ajo është sot po njerëzit po ngopen me antibiotik në mënyrë të pa justifikuar dhe të pa merituar. Po pse? Dhe ai antibiotik s'ka asnjë efekt. Antiviralet pse nuk merren doktor? Janë të shtrenjtë apo çfarë? Deri tani nuk jam informuar pse. Kjo mbetet pikë pyetje. Pse? Jo, patjetër. Po, shiko, antiviralet kanë kohë që qarkullojnë. Janë për viruset. Antiviralet ka kohë që qarkullojnë, domethënë në rrugë, domethënë jo në tregun e hapur. Po. Dhe nëse do të ishin në tregun e hapur, ato çmimi i tyre të paktën në tregun shqiptar është i tillë që shumë pak mund ta suportojnë. Pra, duhen gjetur variante mbase edhe më të se ka dhe antiviral që merren nga goja dhe nuk kanë çmimin e atij që merret në rrugë parenterale, pra me injeksion. Unë mendoj që duke qenë se jemi të qartë për kozgjatjen e kësaj pandemie, atëre duhet, po, ende kemi kohë të marrim masa. Se edhe një fëmijë i vogël e kupton që bakteri do antibiotik, virusi do antiviral. Tani ne, do të thënë, antibiotikët i përdorin për viruset. Antibiotiku përdoret vetëm kur mbi vendoset. Nuk është kështu, doktoresh? Nuk është atë. Kështu është siç thoni juve. Kjo logjika është shumë e thjeshtë. Nuk përdoret antibiotiku për virusin. Problemi është që njerëzit e përdorin doktoresh. Sigurisht. Ndryshimet që jep virusi. Po pra, a rekomandojmë mjekët antibiotikun? Se është faj mjekëve atë. Ka një protokoll të caktuar. Përsa i përket antiviralve, ka shumë antiviral që janë në trial klinik, asnjë nuk është i aprovuar 100% si efekt anti-Covid. Pra të gjitha antiviralet që qarkullojnë janë në trial klinik, kanë filluar që me lopinavir, ritonavirin, me favipirinën që është, domethënë që po përdoret gjërësisht, me remdesivirin që është antiviral kundra ebolës dhe që përdoret në kushte spitalore në mjekimin e pneumonive nga Covidi, por deri tani asnjëri s'ka marrë certifikimin, do më thënë, as nga EMA, as nga... Po, asa antibiotikët se kanë certifikimin? Ja, një minutë të shpjegoj. Përsa i përket antibiotikve, ato janë ato protokole kur ka përfshirje të mushkrive, dhe madje do të thosha që duhet të bindemi, sepse unë e shofë edhe nga komunikimi që kemi me familjarët e fëmijëve, sepse unë si pediatër më shumë kam me fëmi, që thonë, ne kemi dalë pozitiv, fëmija është me temperaturë dhe i filluam direkt antibiotikun. Nuk ka asnjë vlerë. Fillimi antibiotikun që në momentet e para kur kemi shenjat të virusit. Antibiotiku përdoret dhe jo vetëm tek ne, por në të gjitha vendet e botës, në rastet kur ka përfshirje të mushkrive, pra ka pavarësisht që është një pneumoni intersticiale, por në atë kohë ndryshimet që pson mukoza dhe prishja e tërësisë së imunitetit të aparatit respirator bën që të bivendosen mikrobe të cilat janë sa profit të traktit respirator. Dhe, domethënë, një mikrob që deri dje mund mos ketë dhënë asgjë duke qenë prezent në mukusin, në sekrecionet e traktit respirator, në një mukozë të dëmtuar mbivendoset edhe jep një komplikacion sekondar. Dhe prandaj bëhen dhe disa ekzaminime që shifen parametrat e inflamacionit, kur ato janë të rritura, që kanë indikacion për përdorimin e antibiotikve. Pra antibiotiku nuk përdoret si antivirus, por si një mjekim i komplikacioneve që mund t'i api virusi. E kisha në fund, pyetën, po do të pyes prapë për fëmijët, po në fund, talë në fund. Doktor, po? Mjeku i familjes,
Në gjitha sistemet botërore. Qipërisht është vërtetë se ka kërkuar dhe opozita për muajt e tërë. Në gjitha sistemet botërore. Në gjitha sistemet e shëndetësisë botërore. Dhe në teorinë shëndetë publik, mjeku familjesh është ai shërbimi kyç i sistemit shëndetësor. Pra shprita e parë. Po ku jemi ne? Dakord, parimisht jemi dakord. Po ku jemi ne sot? Shëndetësor të Shqipërisë, di që, siç e tha dhe doktori pak më parë, me 1600 mjekëve, 6000 infermierë dhe gjithë tëra, unë them dhe tha dhe doktori këtu që në përvojën e tyre mjekësore, edhe në fakultetin e mjekësisë, dihet trajtimi antiviral dhe antimikrobial. Po. Ka ekzistojnë konceptet bazë. Edhe kur sepse ne nuk kemi vetëm virusin e Covidit, ka viruse të tjera stinore që shakullojnë dhe nuk përdorin antibiotik. Kështu që edhe ky virus të njëjtën taktika. Po. Pra dhe këto difen. Kështu që përgojnë edhe trajtimi që fillim ka qenë simptomatik. Po unë them që në organizimin shëndetësor, pra, ai është prita e parë dhe do të marr vlerësimin maksimal. A këtu me dhe, jo se ju jeni jam edhe pra ju jeni edhe ligjvënës. Jam edhe pra atë që nuk është thjesht ti tu japin me ngarkesë mjekëve të familjes. A duhet edhe një fond shtesë tani ta mendoni meqense jeni duke diskutuar buxhetin? Unë them ta nuk e di tani, por edhe buxhetin e shtetit ne sapo aprovum të rritjen e rrogave. Po mund ta ngrini si çështje, mjeku i familjes ka nevojë për me rritjen e rrogave që u bë, pra sistemi shtesor, pra në gjithë mjekët edhe infermierët, pa 40% i rrogave që do fillojë në janari. Po. Do filloj rrogat. Plus, pasaj edhe këto sistemi tjetër kanë për të them që në këtë bonusit që kanë marrë, janë pra të gjitha ta të përfitojnë diska nga bonusi i qeverisë, jo në vijnë e par luftës, kështë më rizikuar, por diska duhet të ketë dhe për mjekët e familjes. Jam, unë okay. Jam për shpërblim. Pa tjetër, pikërish pra. Por ama, të mos arrojmë një gjë që mjeku familjes është aji që duhet të ndjekë familjen e vetë, pacientin, familjen gjithçka me telefon me gjithçka ku është si është si pra, do të jetë vetë mjeku jo monitoroj situatën shëndetësore të atë grupit vet. Nuk e dinë se ka një statistik, një mjek familje sa pacient mund të ketë? Një mjek familje këtu tani në Shqipëri është diku ke 700 1000 në të tobësh. 1000 pacient, po mund ta përballoj. Faktikisht është me 1700. Me 1700. Kjo është sepse është drejtë e pacientit të zgjedh mjekun. Po është pak e jashtëzakonshme doktor. Ne kemi fatikisht, shiko, ai ja del. E kemi diskutuar dhe më parë, se tani dhe koha ashtu. Neve jemi çik mangut nga burimet njerëzore në mjekësi. Po. Pasi sepse unë edhe e kam ngritur këtë gjë, edhe atje edhe ngrejore. Ore, çfarë bëni? Ka shumë degë në fakultete të gjitha që hapen kot. Po. Hapen kot. Ne nuk kemi aq shumë nevojë për logopedi. Po. Nuk kemi nevojë aq shumë për imazheri në këtë teknikë imazherie. Specialitete. Jo, jo, ka studentë që marrin imazheri 100-200 veta. Këto, po bëj se ai që mbaron imazherin është mjek një herë, po. Jo, jo, bëhet imazheri. Imazheri, teknikë imazheri. Teknikë imazherie. Po, pa, teknik logoped, teknik fizioterapeut. Ndërkohë që se këto janë burime financiare. Për fakultet mjekësie. Burime njerëzore. Burime financiare njerëzore. Dhe këto burime financiare njerëzore mund t'i dalësh fakultetit mjekësisë. Po. Jo vetëm asaj, po duhet të kalohet e shëndetit publik, doktor. Ka ardhur koha që ne kemi dekshën më shumë. Shiko, ne kemi dekshën publik në tabur. Po. Dhe unë, do të them, jam ndër ata që kemi hapur të degë shëndet publik. Edhe bile në vitin 2000 e mbyllëm fare degën. Po. Pse e mbyllëm? Sepse erdhën aq shumë kandidat, sa që tregu nuk i thithte. Atëherë se ne kur hapëm degën studium tregun. Tani që tregu është pafund tani. Jo, tregu duhet studiuar. Po. Tani ka treg për 20 student. Dhe kemi 20 student në shëndet publik që marrin në vit. Ça ndodh? Nuk janë përfshirë asnjë nga ata në sistemin shëndetësor. Pse? Kemi kurs menaxhimi shëndetësor që vin, kualifikohen një vit aty. Asnjë për tyre nuk është përfshirë. Po pse si po sepse kjo duhet parë, sepse ne kemi burime njerëzore. Është çështje politike që ajo. Kjo janë politika pra. Po ata pse shkollon ata apo ti ke në Gjermani? Planifikimi i burime njerëzore është shkencë më vete. Po. Sepse ke burime njerëzore, ke teknologjinë. Po edhe tani doktor që janë që kemi nevojë nuk janë planifikuar ata individ. Për tani ne planifikojmë. Ata tani duan apo jo? Shikoj, drejtimi vazhdonore, do vazhdojë ta drejtimi. Dakor, por tani që po derisa ka nevojë, ka nevojë SPA, ka nevojë efektivi. Dëgjoj, Denis, do të ndëgjosh këtu. Po e them sot dhe në të ardhmen. Po. Që ne në burimin njerëzor i mjekësi i kemi shumë të paktë pranimin në fakultetin e mjekësisë. Po. Ne marrim 240 studentë në vit. Dikur ka qenë 400 studentë në vit ka marrë. Po. Mjekësia. Jemi në burimin njerëzor të mangëta për specialistë, të shënim blik dhe specialistë të tjerë. Po. Ne skemi pneumofiziatër në rrethe, shumë rrethe. Sepse mungojmë për planifikime dhe për burime njerëzore dhe për kualifikime. Okej. Okay. Afat gjata. Jam dakord dhe është një temë që mund ta diskutojmë, po meqense po arsen se kemi edhe një gjë të fundit për ta. Një krahasim me aktualitetin, pse është i rëndësishëm ai mjeku i familjes. Imagjinoni një vrasje në
Dajt ose në kombinat. Po. Drejtori policist nuk i njef banorët atje. I njef specialisti komunitetit në zonë. Polici zonës, SPZ-ja. Kshu është edhe mjeku i lagjes. Do me thëmë, mjeku i lagjes është di familjen, di krye familjarin, di adresa, di kontaktet, di kartelen. Dhe, kur i duhet një informacion poliklinikës apo i spitalit, ka ku të referohet. E drejtori policist, krye qytetit, apo i gjithë Shqipëris, merë specialistin për të pytë, ore, kush është viktima? Edhe këtu, kush është pacienti? Okej, okay, këtu jemi dakord. Ajo që duhet korrigjuar në politika dhe përgjithë, pse është e rëndësishme? Duhet, kur planifikon numrin e vëndeve, e, në më thënë, studentve që do të fillojnë fakultetin e mjekësisë në çdo vit, duhet pas parasysh gjendja aktuale, nevojat për ta plotësuar me në bazë të normave, edhe rjedhjen për shkak të largimit. Deri në 10 ditë. Okej, zoti Koduzi, tema e fundit lidhet me ju, ju ka bërë sot një thirrje ministrja Manastaliu drejt për ekspertët tuaj dhe të Partisë Demokratike. Ndiqeni një minutësh dhe më pas më njëherë përgjigjja. Le ndjekim me zonjën Manastaliu për Partinë Demokratike. Kujt i shërben shtrëmbrimi dhe nxjerrja e realitetit, një realiteti që është i vështirë si për ne e për të gjithë botën bar. Por, nga ana tjetër, ky realitet nuk është ashtu si kundër do ta shesi opozita. Rruga e duhur për të mbrojtur shëndetin e njerëzve është bashkëpunimi për hir të shëndetit të popullatës dhe jo shfrytëzimi. Tashi, po. Ai arriti. Edhe një nuk është e plot, më duket. Megjithatë, rikthehemi. Ideja e ministrit zoti Koduzi ishte t'i lëmë sulmet akuzat, le të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, se nuk ishte e plot, po e kam dëgjuar dhe ky ishte qëllimi i mesazhit. Cila është përgjigjja juaj? Në rast të parë do të thosha që ne nuk e shtrëmbrojmë realitetin, nuk është faji pasqyrës që ose fytyra e dikujt nuk është ajo që i pret të kërkojë të duket. E para, e dyta, nëse do që të bashkëpunojmë me Partinë Demokratike, zoti Basha ka bërë prezant një paketë me 5 pika. Ti marri, ti zbatoj. Unë dhe thash pak më parë, më vjen mirë që pash një zë racional si puna e zotit Hajdari që pranoi rolin e mjekut të familjes, është një nga propozimet që ka bërë zoti Basha dhe Partia Demokratike dhe unë bashkë me kolegët tanë, që këto mjek familje të fuqizohen, të pajisen mirë dhe të motivohen. Gjithashtu dëgjova doktoresh Xhinën që tha për disa spitale renal që kanë filluar të funksionojnë dhe kjo është një nga pikat që ne kemi propozuar te paketa jonë, pra të marrë edhe pikat e tjera, të rrisë numrin e testimeve, të bëjë rimbursimin e barnave për mjekimet, ashtu si thanë doktor kolegë nderuar aty, të paktën për rastet e mesme e lartë, sepse rastet e lehta kalojnë me disa vitamina në paracetamol, nuk kanë kosto të mëdha. Pra, të gjitha këto janë pjesë e paketës, ti marri, ti zbatoj. Qofse nuk ka burime njerëzore brenda ministrisë apo institucione përkatëse për të zbatuar këto, sigurisht mund të kërkoj të çojë një kërkesë Partisë Demokratike që ti vënë në dispozicion ekspertët e saj dhe me shumë dëshirë ne do të ndihmonim për situatën, sepse Denis, duhet dim që në ratë të parë ne jemi qytetarë shqiptarë. Po, pa tjetër. Dhe në të situatë afektojemi të gjithë. Kemi familjarisht apo të afërmit ta. Unë personalisht çdo ditë merrem me minimumi 5 apo 10 veta të cilët kanë probleme të ndryshme dhe mundohem që t'i facilitoj, t'i lidh me mjek të ndryshme apo për analizat ndryshme e kështu me radhë. E pare. Dyta, ne të gjithë mjekët kemi bërë betim në Hipokrat. Pra, për para se t'jemi të radhitur në një parti demokratike, në një parti veçanë në një parti demokratike, sepse kemi bindjet tona të djatha, ne jemi qytetarë në atë parë, jemi mjek që kemi bërë betimin Hipokratit. Por, ato propozime janë propozime që shpallin një vizion të një partie demokratike, të partisë demokratike, një vizion se si duhet të jetë sistemi shëndetësor për ta përballuar situatën. Ti marri Ministria e Shëndetësisë, zoti Basha del çdo ditë dhe ja propozon, ti marri ti zbatoj. Po, zoti Koduzi, me që se këtu kam dhe zoti Mbeta, i cili është pjesë edhe e politikës, nërkoj që u bën zjedhë në Amerikë, më shkojnë nërmën se në rrasë se vazhdojmë e këtë situatë, a do t'ishte një opcion për ju që zjedhë të bëshin në disa ditë si që u bën në Amerikë, apo jo? Në rrasë të, nuk po para gjykoj dhe s'duat ma keq kuptosht si pyetje, po në rrasë se ne do kemi sërish pandeminë në përkëm, si që kemi tani. Data 25 prill mund të bëhet në disa ditë apo do ishte e pamundur në Shqipëri?
ose e panevojshme. Ajo që është e rëndësishme është që zgjedhjet janë të lira, të ndershme, demokratike. Kjo është më e rëndësishme. E para, e dyta, ne duke patur parasysh mënyrën se si zhvillohen gjërat në Shqipëri, shikohet si ecën ditën e parë, pastaj merren masa për ta manipuluar ditën e dytë apo ditën e tretë. Pra, unë mendoj që një ditë është mjaftueshëm për aq veta sa votojnë në Shqipëri, mendoj unë duke marrë masat përkatëse. Por ajo që është më rëndësishme është janë të lira, demokratike, ku çdo njerëz të shprehë vullnetin e tij. Kjo është rëndësishme. Po. Falenderoj zoti Koduzi, ishte kënaqësi. Shpresoj t'ju kemi shumë shpejt edhe në studio. Do mbetemi te kjo temë sepse ju e keni bërë dhe pjesë fushatës. Unë të falenderoj për ftesën dhe përshëndes gjithë kolegët edhe gazetarët që janë aty në studio. Po, sepse jemi në fakt drejt fundit nga një batutë përmbyllëse për gjithë të ftuar. Zoti Bejdaj, për sa i përket idesë së shtyrjes ose zgjedhjeve në disa ditë, si e gjykoni? Është shpejt në fakt, po. Mendoj se kur ose kur u mor vendimi për datën e zgjedhjeve, duhet kishte pas disa konsulta paraprake, të cilat duhet kishin konsiderat dhe mundësinë e një situate jo të përshtatshme në atë periudhë. Pra, duhet gjithmonë ka pas një opinion, pra po ju prej kohësh ka pas një opinion. Në rast se do bëheshin sot zgjedhjet, do ishte me risk në një ditë? Kam përshtypjen që shiko, bërja e zgjedhjeve në më shumë se sa një ditë do të ishte produkt i gjithë, domethënë partive politike, pra nuk është çështja se ka mund ta marrë një individ. Por ajo që po them është ne e kemi të qartë që patologjia, pra pandemia nuk zbutet para fillimit të verës. E qartë. Sepse dihet, ka kohë që është deklaruar që vaksina nuk mund të jetë në dispozicion për para pranverës. Atëre, duhet i lësh kohë edhe, do më thënë, ndryshimeve stinore, edhe aplikimit vaksinës, që të bjerë intensiteti i pandemisë. Në prill, në atë datë, pa dyshim që nuk është... Mos haroni që në fund-fundit, para prihet data e zgjedhjeve nga një fushatë elektorale. Dhe kjo fushat, edhe pse në shumicë jam i bindur që do zhvillohet në mënyrë virtuale, pa dyshim që do ketë shtim të kontakteve, që nënkupton shtim edhe të infektimeve. Në qartë. Kjo do ka dash nevoj, ka qene nevojshme të diskutoj më parë. Por ende, data e zgjedhjeve nuk është, do më thënë, një date pa ndryshur, nuk është tabu ndryshimi datës zgjedhjeve. Në fund të fundit mund të merret një vendim edhe për ta shtyrë, është më e lehtë të shtysh datën e zgjedhjeve se sa ti bësh zgjedhjet në shumë ditë. Do ta diskutojmë më vonë sepse ndoshta problemi më i madh të zgjedhjeve është numërimi, ja, grumbullimi i numëruesve e kemi parë se si bëhet në Shqipëri. Ishte meraku i doktorit për të qenë të saktë. Jo, dakor, falenderoj. Doktoresh, pyetja për juve fëmijët, deri tani ju nuk keni evidenca që hapja e shkollës të ketë krijuar probleme apo jo? Nuk, deri tani nuk kemi raste që ose të paktën të them infektimin nga fëmijët tek pjesëtarët e tjerë të familjes ose nga fëmijët tek fëmijët. Sidomos për grup moshat e vogla, domethënë për moshën parashkollore. Si e shpjegoni këtë? Në fakt ka disa shpjegime shkencore. E para mendohet që ngarkesa virale tek fëmijët është më e vogël, kështu që dhe kapaciteti infektues është më i vogël, sidomos për fëmijët e vegjël, sepse fëmijët e moshës së 8 vjeçare, domethënë parashkollorët edhe shkolla fillore. Dhe 6-7 apo 8 vjeç. Po, deri te 8-9 vjeç, pastaj mbi 8 vjeç, sigurisht që kapaciteti infektues është pothuajse i krahasueshëm me të rriturit. Nga ana tjetër, mendohet që ose të paktën studimet kanë parë që kanë një numër më të vogël receptorësh ACE2 me të cilët lidhet virusi, dhe kështu që si thua, bën një shumëzim viral më të pakët në organizëm. Dhe deri tani këto janë hipotezat që thonë që fëmijët pse kalojnë më pak, pse kalojnë më lehtë, ka shpjegime në lidhje me vaksinimet, më thënë sepse është mosha fëminore shumë afër vaksinimit bazal, dhe pavarësisht që ato janë, kryojnë antikorpe specifike për antigen të caktuar, por kryojnë një farë imuniteti jo specifik, ose si thua ngacmohet imuniteti jo specifik në organizëm dhe kryon një imunitet të përgjithshëm dhe
kanë më tepër, më thënë, e kalojnë më leht infekcionin, ose edhe nga fakti që fëmijët kalojnë edhe infekcionet të shpeshta virale, midis të cilave edhe koronaviruset të tjerë, dhe deri diku, pavarësisht se nuk është vërtetuar 100%, por deri diku është parë që ka edhe reakcion të kryqëzuar me koronaviruset e tjerë qarkullus. To të gjitha japin një shpjegime, me gjitha të... Po, BCG-ja kjo ishte dhe ideja e BCG-s, që më thënë, jep një stimulim të imunitetit qelizor, që është një komponent shumë i rëndësishëm në luftimin e viruseve, sepse në qofë se për bakterit, ai që është vendimtar është imuniteti humoral me anta antikorpeve, në virus një rol të rëndësishëm, si edhe në COVID-in, luan imuniteti qelizor apo limfocitet të që e dëgjojmë shpesh të diskutohet, prandaj dhe thuhet që kur kalon një herë infeksionin, pavarësisht nga rënja e titrit të antikorpeve, vetë limfocitet të kanë një memorie imunologjike që të ralla janë në rastet e reinfekcionit, me gjitha të dhe ato janë përshkruar në literaturë edhe në rastet e referuara. Përqindja limfocitëve të është me lartë të moshët e vogla? Ka një raport të ndryshëm, jo. Në përgjithësi limfocitet janë më të larta tek moshat e vogla, limfocitet, por raportit të dë ndryshon, do me thënë, se janë të helper, të killer, do me thënë, ka një ndryshim në raportin, por në përgjithësi imuniteti stimulohet nga infekcionet virale që kalon. Faleminderit, doktoresh, si gjithë një kënaqësi dhe shpresojmë që të kemi biseda, po duke parë gjendjen edhe më mirë. Japim mesazhe pozitive dhe informacione pozitive në lidhje me situatën. Faleminderit, padyshim. Doktor, një pyetje personale, e ke kaluar, je më mirë nga ajo moment dhe ndjen diçka në organizëm që ka ndryshuar nga momenti para se të prekeshe me COVID dhe tani? Si ndjesh fizikisht? Mund të them që akoma s'jam rehabilituar 100%. Akoma se je, pra do të thotë që... Por mund të them që 95% jam i rehabilituar nga atë që kalova. Po. Desha të them që... Se kanë kaluar muaj, kanë përshtymin 3-4 muaj kanë kaluar. Jo, 2 muaj. Në gusht, në 20 gusht dola nga spitali. 3 muaj. 20 gusht dola nga spitali, po. Që do të thotë, vazhdon të kesh vështirësi. Po, huma pesh, gati 20 kg nga pesha. E qartë. Kjo është një mesaj për gjitha ata që e marin letë të. Mesajë im është që tani masat janë të përgjishme. Po. Por, mesajë është për qytetarët. Ta një ka vajtë ke qytetari vetë që duhet tjetë vigilend për gjitha gjërat. Mjeku i vetë vetës. Për familjen, për shoqërinë, për gjitha. Në këtë mjedisë ju jeni më i lumturi të një. E, shuqë. Në kaqë në 5 veta ju jeni më i lumturi. Se jeni më i lumturi, se nuk keni më rezik të... Unë shpëtova jetën. Doktor, nuk është më rezik u të rikëthejet virusi? Kjo është pasaj rallë, thë doktor. Esha po, unë kanë shpëtu jetën. E falen, e kuptoj dhe me kuptoj shqecimi. Dhe juroj gjitha tyre që janë shtruar, juroj shërin të shpejt, mjekëve, edhe gjitha armatës, profesionistët mjekësis, që juroj dhe më në sukses, edhe dua që të japë një lojë mbështetje këtu morale, edhe shoqërore, edhe politike, gjithka që duhet më shumë për mjekët, që janë herojnë të... Faleminderit, doktor Arsen, ne do vazhdojmë punën, apo jo? Edhe në teren nuk e njëta situatë është, të kujtohet si marsi, po shkojmë si periulla e mars-prillit, apo? Tani nuk është si në fillim që ishte e panjohur. Po. Tani është poturën gjithë për të mbrojtur ka ajo që njohen, se në mars-prill nuk njini. Zdinim gjë. Tani e din, se qëfar është kur të vjen ambulanca, qëfar është qinis të shtata, sa është kosto, sa është fatura, nëse shkon ke spitali, probabiliteti del-zdel, i din njerëzit shumë informacionet tani, por ajo pjesa e cila prapë bon kashilik është rezikshme. Po, e qartë. Që nuk e merë se rezikshme. Jo për të propagandu një mbyllje, por unë ledzoj ato masa, janë vetëm një test deri në fund javë, dhe në fund javë, për tre javë janë si masa ato, por ato s'mundi lem në tre javë edhe mos në ndryshoj asgjë. Mos të e, pa dyshim. Ato do bëhet një test mas 5 ditve, mas një javë, dhe nëse ti të delë që mas një javë je kërkund, atëre, më e pakta do filloj shtun djelë si Italia. E qartë. Ose do ullën oraret. Ose do meren me qytete se, hajde mbyllë e pukën, po kotë që e mbyllë, se puka s'ka sa... Po puka si hapur si mbyllë. E kuptom. Letë të shpresojmë që masat do t'japin rezultatin e durë. Unë falenderoj katër të pranishme dhe mjekët që ishin në lidhje Skype me ne, si dhe ju të ndëruar të leshkuas që në ndoqët, natën e mirë dhe mirë pafshim.